Të nderuar të shikues mirëmbrëma. Sot, kryesia e Partisë Demokratike, pjesa e Vulës, bilevinë më të qenë më të saktë, pjesa e Lulit, ka realizuar një nga mbledhjet e saj të radhës. Pse është bërë kjo mbledhje dhe çfarë është vendosur aty? Lulzim Basha po vrapon të zgjidhet kryetar, ja unë këtu e kam shumë gabim, 29 duhet të, a i mund të zgjidhet çdo ditë koriku, po 29 është për të zgjidhur, ja 19. Ko, kur vapa është shumë e madhe dhe të gjithë janë, kanë vrapuar për në përplazhe. Nikë njeri zgjen gjan gjin njeri rrugëve të Tiranës. Në pjesën e dytë të këti emisioni, ne do të flasim për situatën një merit Kosovës e cila ka agravuar së tepërmi. Forcat speciale serbe, si që dimë, kanë rëmbyer 3 policë Kosovës. Faktori ndërkombëtar deri tani po heshtë në mënyrë të turpshme për këtë agresion, por në çastet e fundit, Shtetet e Bashkuara, Departamenti i Shtetit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka thënë, ka lëshuar një ultimatum dhe kërkuar lirimin urgjent të 3 policëve kosovarë. Në këtë pjesë kur diskutojmë, panelit tonë do të shtohen edhe ekspert nga Kosova, por dhe Artur Zhej nga vendi ynë. Që do të ulet tu kur të largohet i ftuari ynë i parë, zoti Roland Beko, antar i kryesisë Partisë Demokratike dhe sekretar i pushtetit vendor, vazhdon ti jesh Landi? Po. Bravo. Faleminderit shumë që do të jemi ne sot dhe do të japësh sqarime, konkluzione dhe çfarë duash ti për problematikat që janë aty dhe janë nga të paktat, me thënë drejtën, nga kjo pjesa e Lulit e këta, që del ke nga Partia Demokratike ke fjalën. Ora Partia Demokratike ja është një 5 parti, po nga partia juaj, o demokratike, demokratike. Lorenz Vangeli, faleminderit zoti Vangeli. Andi Tela. Bravo. Dhe Neritan Sejamini, faleminderit. Bravo. E fillojmë me njëra tjetër. Zoti Beko, sot ka patur mbledhje të kryesisë së PD-s. Për çfarë u bë kjo mbledhje? Sa vjet morën pjesë në mbledhje? Si sa ishin aty? A ishit të plotë? Pa me rakfare, ishim mjaftushëm. 17 vet na 30, mbledhja kish kohërumin, u zhvillua normalisht dhe vazhdon akoma në mbledhjen. Erdha në mbledhja për aspektin tënd dhe paneli dhe telespektatorë. Vazhdon mbledhja akoma? Po vazhdon patjetër. Faleminderit shumë që ju erdhët, po më mirë në një emision kështu se sa aty një konkluzion do keni ju, ajo është vendosur apo jo? Nuk e di, për mua ishte më mirë të isha në mbledhje në fakt, se është më e rëndësishme se sa emisioni sot, patjetër. Po prap korumi mbetet 16. Korumi ngelet dhe unë do marroj këtu dhe do shkoj prapë në mbledhje. Do shkosh prapë në mbledhje. Dyherë i falënderuar atyre që le mbledhjen atje dhe erdhe te ne. Meritoni respektin tim. Atyre. Për çfarë u bë kjo mbledhje? Çfarë arritet deri tani në momentet e tanishme, çfarë ka arritur kjo mbledhje? Kjo mbledhje po zhvillohet për të përcaktuar modalitetet për zgjedhjen, për të vrapuar, siç thoni ju atje, po jo si një vrapim i çmendur, por një vrapim për të plotësuar Partinë Demokratike me gjitha metaforike. Me gjitha, po atë unë e kuptoj, e mirë kuptoj. Ja ku jemi, i dallon regjim mund t'i afrojë dhe pak më shumë, se edhe ai kshojm tani në këtë moshë, pak më shumë i afron. I njifni ju këta të gjithë janë aty. Luli Basha është jo. Luli Basha nuk është se kur të bëhet kryetar, po u bë kryetar. Kur të bëhet kryetar vjen. Shantari thjesht. Po këta të tjerë janë të gjithë? Ai i bindet vendimeve. Shiko, e bën foton, unë e kërkova që të bëj fotoa sepse lexova një lajm që thuaj që 11 vet janë antarë të kryesisë, i them dikujt aty na bën një foto që jemi 17, kështu që po të keni durim, mund t'i numëroni janë 17 vet aty. Mos ka të panjohur apo jo? Ja, janë është përgjegjësi e madhe të bësh gjimla të tilla. Në Shqipëri gjimla të tilla? Janë antarë të kryesisë tani. Jo, dakord më nuk, po them jo, po pyetje e kam unë. I njefti se jemi këta. Kush është ajo me blu? Ajo me blu, për shumë, kush është? Ajo është deputetja e Krujës. Që në deputet? Që është antarë kryesia e? Po, është antarë e kryesisë. është zgjedhur, antarë e zgjedhur, nga to që votua. Pa, pa tjetër. Shumë antarë kryesia të ri. Po, këtu kryesia për dësë tani në me një 80 vjeta, me i kajsë për dësë pak, a kemë. Pak njojnë nga këta, po është kryesia e re.
kam përshtypjen se më shumë njeh në kryesi se sa njeh në deputet. Po më mirë që të jenë të njohësh pak se sa të njohësh ata të kryesisë aty tjetrit që janë atje. Po zonja në krah të kësaj të kryesisë. I njeh nga rekordet korrupsione. Tani ajo është Aulanta Jupi. Dhe ajo është antare kryesie? Patjetër. Nuk mos i vini në dyshim fare. Tani doli të kaloni minutat e emisionit, jo, kaloni po. Emisionin jo mos e kemi gjëra të tjera. Pikërisht kjo është ajo që kjo pikërisht këta antar kryesie janë ata kontributorët e Partisë Demokratike që nuk kanë njollë në mbrapa, nuk kanë njollë tenderash bashkëpunim me oligarkët, nuk kanë para të ndara, nuk janë oligarkia politike e partisë, oligarkia e Javjarit, e cila pretendon për revolucione, pasi Javjarin shkon bashkohet me ata që mezi janë në sanduiçet dhe bi revolucionin. Kjo është metaforë shumë për ta zbërthyer, po un kam një pyetje pse e bëj këtë. Se me që u fute un ta kuptoj pak. Jo, e di pse, po ta them. Nga bota e medjave. Jo, ta them unë, e di pse. Urdhëro. Sepse ndaj organeve të partisë tuaj, po themi, ka mosbesim në publik, kush janë, si janë, etj. Kështu që ne bëjmë pyetje thjesht për transparencë, sepse kjo është pika më e dobët. Jo, shumë mirë, por edhe unë e kuptova, prandaj. Kush janë ta njerëz, pse janë aty, sepse ka një ide që njerëz të rinj të njohin se këta janë deputet një pjesë mirë e tyre. Se sa ata cilët... Jo më të rinjë shumë bukur, por mos janë të rinjë që kanë ata një, po dhe minë. Dhe përparat që ish përparat e fituar në pushtet dhe i futën të oligarkët. Këta janë të pasër. Ju e thatë të gjithë. Kjo ofertë, këta janë të gjithë të zgjedhur në vendet e tyre, janë të zgjedhur në partia... Po ti edhe këtu ke ish ministrë, këtu edhe këtu ke ish ministra, pra se këta ministrat janë të ndershëm dhe ata të tjere janë të ndershëm. Në perceptim publik nuk kanë njohë. Dakord. Pra, çështja është, ka një interes, sa e madhe është kryesia, sa veta janë, kush janë, sepse po marrin vendime, ja, mbarova, sepse këta persona do marrin vendime shumë të rëndësishme, një pjesë e cilave janë të debatueshme nga vetë brenda jush janë apo janë legjitime, po të paktën tjerë njerëzit, se ndoshta kryesia nuk mund t'i ketë kompetencë ato vendime që merr, duhet i marrë këshillë kombëtar disa, po të paktën edhe kjo kryesi, qoftë që t'i ketë dhe njerëzit, kush janë dhe si janë. Kurse për sa i përket kontributeve, pastaj aty ka njerëz që nuk kanë asnjë kontribut në Partinë Demokratike, po kjo është çështje tjetër. Nuk ka rëndësi se unë nuk besoj ke kontributi. Nëse njëri zgjidhet, mund të jetë dhe rishtar dhe të zgjidhet, s'ka problem. Po më that për disa prej këtyre që kanë kontributin PD, më vjen keq po s'kan. Ata të cilët janë zgjedhur, jo unë do ta them. Meqë e theksove. Ata persona që janë aty, po do ta theksoj. Jo se duhet ken, po nuk kanë. Ata persona që janë çështje fakti. Dhe njëherë, ata persona. I vendos bashkë me ne, po. Janë aty janë të zgjedhur nga forumet e partisë. Forumet e partisë nuk kanë zgjedhur njerëz kot. Zgjedhin njerëz të cilët kanë një lloj backgroundi, jo të gjithë mund të njohin jashtë, por brenda partisë i njohin. Dakor. Ja, të gjithë të zgjedhur. Këta janë të zgjedhur, po. Patjetër janë të zgjedhur. Po ka aty që nuk janë të zgjedhur për të. Jo, nuk ka absolutisht asnjë prej tyre nuk është nuk është i zgjedhur. Patjetër. Si e sigurt? Ne bëm foton dhe ky fundit në foto për shkakun është i zgjedhur. Ky është Gent Gaba, është po pra sipas statutit. E ka emëruar Basha. Po sipas statutit pra, e ka të parashikuar statutin. Unë ju pyeta, është i zgjedhur apo është i emëruar? Unë ju thotë janë të gjithë zgjedhur. Gjithçka që përbën kryesinë e partisë, ku ka dy eksplicitet e kryetari, që është sekretari marrëve me jashtë dhe personi dhe personi që ngarkohet për media. Se janë të zgjedhur nga forumet. Nuk e ke, unë kisha fjalën të zgjedhur nga forumet. Statuar, nuk e kisha fjalën në kuptimin e. Do të thonë nuk janë të votuar, janë është emëruar. Dy persona janë të cilët të emëruar në të gjitha kryesitë që nga themelimi i Partisë Demokratike. Po janë të emëruar, po këta korumin në këtë rast. Po pra, po kanë të drejta fuqi plote e statutit ylli. Statuti i partisë, përderisa do ta diskutojmë, mirë që ti kishit hedhur një sy para se të flisni. Po ju keni hequr nga website-i se ne mund të hidhim, po e keni hequr nga website-i para ca ditësh. Ku? Statutin e partisë. Merrem atë, unë statutin e kam këtu. Jo, ju smerrin asnjëherë, po ai që ka unë nuk merr nga ai me ajo. Nuk e di fare, unë se di, e thoni të vërtetën ju, se thoni se s'e kam verifikuar. Ja mund ta shikoni. Mund ty në website-i juaj. Hyrte në website-i dhe gjë. Ai që ka hequr me qëllim, nuk e ka hequr pa qëllim. Po çfarë nuk gjendet statuti? Urdha? Statuti është në internet, e gjen klikon Partia Demokratike në Google edhe gjen. Nuk ka vulë dhe firma, ai që është ke faqja zyrtare quhet zyrtar. Në internet mund të gjej çfarë duash, dhe unë mund të hedh një statut, po nuk ka rëndësi. Ju e hoqë statutin para ca ditësh nga faqja, po nuk ka problem. Jo, jeni okay. Ju jo, unë jo. Po partia pra ju, partia jo, juaj, ata që merren atë faqe. Nuk ka duhet verifikuar ose di këtë gjë. Tani zoti Beko, deri tani sa qëndruat ju, po do që do vijoj kjo mbledhje drejt cilat vendimeve arritët? Ka vendime? Diskutojnë në modalitetet për modalitetet zhvillimin e zgjedhjeve. Për zhvillimin e zgjedhjeve. U përcaktua, ishe duke u diskutuar rregulloria me cilën do të punohet në këto zgjedhje. Dhe do të vazhdojë, do të diskutohet më tej edhe për plotësimin e vakancave të komisionit të votimit, si dhe do të diskutohen edhe propozimet që ka bërë sekretari i përgjithshëm, që ka dërguar nëpërmjet një emaili një pjesë të mirë të antarëve të kryesisë.
sepse vura re që jo të gjithë anëtarët e kryesisë ishin në dijen e emailit që kishte dërguar sekretari përgjithshëm. Nuk kishin lexuar emailin këta. Nuk e kanë dërguar, jo të gjithë anëtarët e kryesisë, jo të gjithëve anëtarëve të kryesisë u ka shkuar emaili. Tani zgjedhja do të bëhet në datën 29. Sipas syret e kryetarit të për kryetarin e Partisë Demokratike në datën 29 korrik apo jo? Po. Tani si mendon ti, zoti Birko? Lulzim Basha kontri kthehet në kryet PD-s. Së pari si ka mundësi që Lulzim Basha zgjidhet gjithmonë kryetar në ditët më të nxehta të vitit? Si shpjegohet? Këtë se diun, këtë duhet të Jo, për antari kryesisë. Po, si antari kryesisë. Në mënyrë si e shtrove pyetje, nuk është për antari kryesisë, ky është për muhabet fshati. Dalim në mexhlis atje, diskutojmë tani. Ne po e bëjmë mundësi që kthehet në ditët më të nxehta. Ne po e bëjmë këtë pyetje në studion time. Po ju më thoni në ditët më të nxehta. Në kryeqytet në Tiranë. Këtu në fakt si adresë si quhet kjo? Do pyetur kryendin Meksi. Këtu quhet në fakt quhet një lagje tjetër kjo periferike, është si lagje, por kjo nuk na bën fshatar. Pse ne pyesim pse Lulbasha zgjidhet në fund të korrikut? Kryetari partisë, kë nuk shumë abet fshatit. Shtroj të mamë pyetjen e të përgjigjem. Si e do pyetjen, ti e ma thuaj. Po e pyetjen të mamë e të përgjigjem. Ju thoni si ka mundësi këthet Lulzim Basha në ditë më të nxehta të vitit. Kush? Po ja për shembull në një kohë më para unë nuk e di, do kthej Lulzim Basha, unë nuk e di, do kthehet apo do kthehet Lulzim Basha, se nuk e ka deklaruar. Unë nuk mendoj. Unë flas me faktin që kam deri tani. Deri tani nuk kanë ende në datën 20 fillojnë procedura, domethënë secili dorëzon deri në datën 20 dorëzon formularin për aplikimin. Këtë këtë që ne këtu jemi aq. Flas për faktin, mo, unë flas për faktin. Ju thoni do të thotë që është brenda. Ju fakti është një supozim. Një... Të shoh se si do, të shoh se si do vej, ku do fitoj këtë dhe pastaj flasim. Është një anekdotë shumë e bukur që banale. Pasi u zgjodh Lulzim Basha, mund të ftosh në studio e thuash si ka mundësi u zgjodh Lulzim Basha në brenda. Atë raport. Përveç faktit që është brenda, ti mendon që ne besojmë vërtet që nuk po bëhet e gjitha kjo për Luli Bashën, po nuk ka asnjë emër dhe në 29 korrik ju po vraponi. Atëre ç'është kjo axhele e madhe që në 29 korrik. Na iku një muaj kot ylli. Një muaj kot pas zgjedhjeve, sot është data 14 më duket. Një muaj kot na iku duke u marr vetëm me retorik të brendshme politike, ndërkohë që ne duhet të kishim të ishte mbledhur kryesia që javën e parë të kish përcaktuar modalitetet. Po pse për se bëhet para një viti? Ja, pra ta them unë. Kishit të zgjidhet për para, të organizojnë partinë më mirë. Okay. Po, le ta marroj një fjalë dhe pasaj... Po më thuaj, jo, gjitha fjalit, po, ti më këthem përgjigje të çuditshme mua. Jo, më të marroj fjalin, më të pyetje të çuditshme. Dhe do, jo, jo, ti do të reguloj unë pyetjen. Po që të dhe mua, ti më bëm pyetjen e bëjunë. Timi lullë, pse u këthu e lullë Lulzim Basha? Lulzim Basha së shkëtyra koba. Të shikojmë, kur të mbaroj, atëra më thua mua, pse u këthu Lulzim Basha të nxehta? Pas asaj, unë të vi në çdo kohë ty më. Po ke ardhur. Ti shumë mirë. Po ti e ha tani se. Dhe njëherë unë të vinë çdo kohë nuk ka. Jo më ke ardhur. Tani për këtë të lavdroj unë. Njëherë janë personale, janë. Po mua më vjen keq që ti hash ti të gjitha këto të këtyre. Pa me rak, nxiri mos kemë. Është shumë keq. Mos nxiri. Jo te unë, jo te unë. Mor nxiri të gjitha pa. Po tani ku të duash? Të gjitha i bëjnë këta të tjerët dhe ha ti pastaj. Unë jam ja përgjigje për ato gjëra. Si disi ja për si. Po. Tani unë jam i mendimit, madje kam qenë iniciator ylli që kam dashur që mbledhja kryesisë të zhvillohej që javën e parë. Javën e parë të bëj pushim, javën e dytë, ditën e hënë, të javës dytë fillonte të bëj mbledhje kryesisë, të përcaktoheshin modalitetet për organizimin e partisë. E di pse? Pikërisht për të fituar kohën e humbur, atë që ju thatë se ka një vit e gjysmë partia, një vit partia që nga dita që është tregjur Lulzim Basha, që nuk ka prezantim politik, nuk artikulon politikisht, ishte futur në frigorifer, dhe përgjegjësim për këtë gjë njëri e mori, ai që ishte kandidat i komanduar, më fal që ishte kryetari komanduar, ishte nën kryetari Enkeleda Alibej. Pjesa tjetër nuk e ka marrë këtë përgjegjësi, që është sekretari i përgjithshëm. Se sipas statutit, sekretari i përgjithshëm e ka për detyrë që të merret me çështjet organizative të partisë dhe të kujdeset për mbarojtjen e përditshme të partisë në planin organizativ dhe të funksionimit të saj. Partia këtu kishte dalë jashtë funksionit. Jam okay me këtë. Edhe do rëkje. Por kam një paqartësi që duhet ta din. Sekretari që ishte sekretari i komandues. Deri këtu jemi në rregull. Edhe sekretari i përgjithshëm. Më bukur se mbajti përgjegjësi Ali. Ne jemi në kushtin e një orë më parë, partia duhet të jetë kryetari. A më lejon ta bëjmë panoramën më të qartë. Pastaj se ç'mendoj unë më pyet. Tani dolët më të shumë shqetësuar ti i pari kandidove në Tiranë, Ali Bej mori përgjegjësi të shumta, aq realizoi dhe iku. Të tjerët nuk ikin. Po të bëj një pyetje unë ty fare thjesht. Lulzim Basha pasi iku nga kryetari i Partisë Demokratike, ishte deputet i Partisë Demokratike. Ku ishte ky në fushat? Në ç'vend bëri fushatën? Në qytet? Të ndihmoj ty ndonjë ditë apo jo? Shiko, mua dhe kjo është e vërteta që po të them, nëse nuk do të kishte ndodhur kështu nuk do ta thoja. Aq e kam thënë në studio të tjera dhe pa e dytur fare që Lulzim Basha do ta shpallte realisht kandidimin apo jo.
ose do dilte në të bënde një lloj një para fushat apo këto takimet që bën që ka dhënë perceptimin që do të kthehet kandidoj për kryetar. Pastaj do të bëhet apo do bëhet do ta shohim nga votimet që do ndodhin. Ka bën vakit mos bëhet thotë, ëh? Nuk e di. Unë them që në si ku ishte Lulzim Basha në fushat, gjithë strukturat që kanë mbështetur në Tiranë kanë qenë struktura të cilat po ta them Ylli janë strukturat pjesë e networkut të Lulzim Bashës. Nëse nuk do të kishin nga Lulzim Basha realisht ose Lulzim Basha të kishë bërë atë që bën të tjerët, sekretari i përgjithshëm nën kryetari e partisë të tjerë, unë do kisha dalë në fushat vetëm me një dorë miq dhe ata demokratë cilët kishin ngelur aty për datë. Ti po thua pra që njerëzit që kanë mbështetur mua, networku që kanë mbështetur dhe ka votuar për ty, kanë qenë njerëz të Lulzim Bashës. E kam konstatuar që janë mbështetës të Lulzim Bashës. Po pak pas. Kjo është e vërtetë. Pak shumë ata që janë. Ai mbase ka më shumë, unë them ata që kisha kryetarët e degëve. Ju do thoni pak. Me kaq sa tham mua në për takimet që pata kish goxha njerëz. Zoti Tela? Pra, ju thoni që zoti Basha nuk është e qartë nëse do kandidoj apo jo. Kur të marri formularin e kandidimit, atëherë do themi që kandidon sa ndon. Mund të ndodhi që të kthej mendje ndoshta. Dakor, vendos. Unë personalisht tani, çfarë mendoj unë? Kjo mund të mund të kandidoj. Mund të kandidoj. Dhe do jetë kryetari i ardhshëm. Atë pastaj ta shohim me votat. Sepse po, do ta shohim me votat, çfarë them. Në Tiranë, fillimi kaq naiv. Në Tiranë do jetë kryetari. Unë e thash një paradhënie e thash. Në Tiranë vurareqe Lulzim Basha ka një network. Ishte 12.000 veta që e mbështisnin. Ka një network të rëndësishëm. Në Tiranë kishte, po ka më shumë nuk e di se partia ka marrë 18.000, 19.000 vota. Rast unik në të gjithë këto zgjedhje që kandidati merr më pak se sa partia. Po, sepse ju jeni marrë me media dhe me analizë politike dhe dini që është ajo që quhet në frëngjisht vot util, vota e dobishme. Dhe vot e dobishme është që po ja japim kandidatit cili mendojmë se ka më shumë në rastin më të mirë, që ka më shumë shanse për të fituar dhe ikën nga se kishte më shumë shanse. Sepse kështu u tha, kështu u fol, kështu u punua brenda partisë dhe u tha që ai tjetri ka më shumë shanse. Edhe një pjesë e mirë e tyre shkuan votuan për atë. Se deri diet e Partia Demokratike ka qenë ai. Në këto kushte jemi ndodhur. Ta fshehim këtë realitet, themi që s'është kështu. Jo, pra ta themi të vërtetën. Është vërtetë ashtu. Ai vetmi kandidat që ke marrë më pak. E vërtetë është kështu. Por nuk ka rëndësi, për mua nuk ka rëndësi. Ajo që kishte rëndësi për mua ishte ta bija deri këtu partinë që të pikërisht të mos merrte Lulzimi, të marrë Lulzim Pasha të shkoj. Kush ta votojnë demokratët? Ai është kjo. Ore, po e mori ai Allahu, po e mori ai Allahu. Ta marrë ai, ta drejtoj Partinë Demokratike dhe ta rrisim. Ç'a merra ku keni ju? E la. Ore, këto do zgjedhin ata që janë aty. Po problemi, ata që janë atje nuk janë PD-ja e vërtet. Për te, PD e vërtet janë një pjesë e PD-s. Ata janë një pjesë e PD-s. Aty do votojë ca në gjendje lufte jemi tani. U nda partia. Në thojza, në mënyrë metaforike jemi në gjendje lufte, jemi në gjendje në situatë jashtëzakonshme. Atëherë si antar i kësaj partie, pyetja që lindesh, për çfarë i duhet Bashës kjo PD-ja? Do ta rrisim partinë, do ta bëjmë konkurruese. Po ai kishte të madhe, edhe e mori kaq, si do ta rrisim prapë? Kishin dy. Unë nuk diskutoj Lulzim Basha se unë nuk e di kush do jetë kryetari. Lulzim Basha, pra ram dakord te kjo pjesë. Do të them si do ta drejtoj Lulzim Basha. Ram dakord që kjo është një skem. Unë nuk kam marrë për një vit e dy muajsh. Si do ta Lulzim Basha, siç e la partinë, ta marri prapë. Kështu e mendoni ju ose mendoni? Jo, po. E tha vetë? Jo, se mendoj kështu. E tha vetë. Kur bot kryesin e fundit fare që do rreq Basha, than, ne do rrim një vit pushim, do presim mbarojmë zgjedhjet lokale. Edhe tha do zgjedhim Bashën prapë. Dhe do zgjedhim kryetarin. Por nuk do zgjedhim kryetar gjithë këtë periudhë. Kryetarin. Kjo do E pra, Basha ndeti atje, priti. Shumë mirë. Edhe tash i ka dalë xhiro në për Shqipëri. Kush merr aku tani? Do të shëdal gjatë fushatës. Ka Basha që ka vërtet i rëndësishëm se shoh që janë mërzitur gjithë ata kundërshtarët e ti të shqetësuar të bërë, se ne shqetësojmë pse është Berisha ndaj, ose kemi gjithë me Berishën. Ne shqetësojmë se është Longrata, është Longrata, ka probleme, ka tre akuzat të mëdha nga Shtetet Bashkuara, ka akuza nga Departamenti i Shtetit, nga Britania e Madhe e tjerë. Ky është shqetësimi, Basha si ka shqetësime. Butaforizmi i kësaj historie. Ky na shqetëson pra. Kjo butaforia e kësaj historie na shqetëson. Letë shfryhet, mos u keni merak fare, po që se është butafori dhe nuk do të ketë shansi ta rrisi partinë,
do të shfryhet. Po e kishte dhe e shkriu. E kishte dhe e shkriu. E kishte dhe e vogloj, thot, qiko. Kishte një parti me 700.000 njerëz. Ti, mendon ashtu, mendoj ndryshe. Unë them që Partia Demokratike ndau Sali Berisha, duke u kthyer me kapriçon e tij, ta merrte dhe bëte parti personale. Ndau Sali Berisha. Luzin Bashkë ishte në detyrë dhe Sali Berisha erdhi e ndau Partia Demokratike, manipuloi njerëzin, manipuloi turmat. Sali Berisha i ktheu njerëzit në turma, i mori me vete dhe tani po ikin. Sali Berisha nga deputet hyri, mori votat më shumë se sa Luzin Basha në 6 mars. Po e vërteta do të dali, e vërteta do të dali dhe do vej atje ku duhet. Si është e vërteta? E vërteta do vej aty. E vërteta është me shifra. E vërteta është që Sali Berisha është pamundësi, kurse gjithë të tjerët, kush do të jetë. E vërteta, sa vota ka pjesa e madhe, sa vota ka pjesa e vogël. Ka qenë Forca Italia forcë madhe, u bë vogël, u bë madhe, u bë vogël, kështu është, ja Lëviz. Patjetër, dhe ne ishim deri në 9, ngeli e vogël, ngeli e vogël, deri në 9 ishim, deri në datën 9 shtator ishim ne më shumë se Sali Berisha, u bë më pak, se u konfirmuan këto zgjedhje dhe do bëhemi më shumë. Kjo është qëllimi, është dinamika ajo. Do ta shikosh ti në përmjet platformës që do prezantoj, ekipi që do të bëj, partisi do ndërtoj dhe do rritemi. Shpallje e madhe megjithatë. Jo, do rritemi. Ju e keni dobër, ne nuk votojmë ne kemi ata thotë. Ata janë ata njerëz të cilët kanë kredibilitetin e mjaftueshëm. Zoti Vangjeli. Zoti Bejko, në këtë njëjtë e kusur, ju jeni ndoshta nga 3-4 vetët e vetëm në këtë pjesë të Partisë Demokratike që keni bërë një betejë. Në një mënyrë ose një tjetër, kandidimi juaj në maj i shpëtoi nderin kësaj partie, sepse kandiduat për Tiranë. Kështu që ju keni një kartë morale më shumë për të folur tani për politikën. Pyetja ime ka të bëjë pikërisht me këtë gjë. Po zoti Basha, a ka një kartë morale për të rikthyer mbas një heshtje të gjatë për një viti e gjysmë në syrin tuaj? Po të ishte për mua, unë personalisht do doja që Partia Demokratike realisht të bashkojë rreth parimeve dhe ideve të reja dhe rreth një filozofie të re me një ekip të ri e tjerë. Pra, gjithë Partia Demokratike, madje gjithë e djathta. Më shumë se sa vetë Partia Demokratike, është Partia Demokratike që i referohen përpara se sa të ndaj. Dhe në këtë kuadër do të doja personalisht do të preferoja që si zoti Berisha nga një anë dhe zoti Basha nga ana tjetër të mos ishin fare në këtë garë, dhe kjo do të ishte zgjidhja më e mirë, më oportune për mua, si demokrati vjetër, edhe për ata të rinjë të cilët duan që të shikojnë një parti demokratike të vërtet të konkuroj me Diramën dhe ta mundja të në zgjedhjet 2025. Në kushtet që jemi në cilat partia demokratike gjendet sot, nga njëra nën e ka të partisë demokratike ka marrë zoti Berisha, në mes kemi disa deputet, apo dhe ndoshtë antarë të partisë demokratike që të zgjedhur në forume apo jo, që ende nuk e kanë gjetur vetën e tyre se ku duhet të shkojnë, dhe është partia demokratike që ne e quajm për efekt të, le të themi, të kuptimit zyrtare dhe e cila është brenda procesit të saj. Natyrisht nuk jemi në ditët më të mira, jemi në ditë vështira, shumë të vështira. Madje them që nëse nuk do të kishte marrë ato 1.114 votat, po do të ishte më poshtë se sa kaq, për mendimin tim do të ishte një veprim i sforcuar që tentoje të arrisje prapë këtë parti, sepse ka qenë parti e madhe dhe u zvoglua. Po 114.000 votat bëjnë optimist dhe më shumë optimist bëjnë dhe ato vota të tjera, të cilat të pak në bazë të analizës statistikore, janë rreth 250-300.000 vota të tjera të djatha që kanë refuzuar të marrin pjesë në votime. Dhe këto janë tuajt? Jo, nuk thash janë tuajt. Kanë refuzuar, të paktën kanë refuzuar të shkojnë as sfidantit. Dhe sfidanti në këto zgjedhje që aspironte fitoren ishte Sali Berisha, nuk ishim ne. Jo, ti sfidanti në Tiranë ishe ti? Jo, s'më kuptove. Unë isha edhe kandidati Sali Berisha. Një minutë. Por unë nuk isha, nuk deklarova ndonjëherë që objektivi im është të fitoj Tiranën. Unë thash, ka mundësi ta fitoj Tiranën përderisa 7000 minuta. Ja më ylli, po e them unë. Them, ka mundësi ta fitoj Tiranën përderisa 7000 vet më fal, 70% e qytetarëve shqiptar refuzojnë klasën e vjetër politike. Për këtë hyra, unë hyra, unë objektivin e kam thënë. Unë hyra në gar pikërisht të mbaja ndezur zjarrin e Partisë Demokratike, flakën e Partisë Demokratike. Ose për ta fikur fare? Por nuk tha. Nuk u fik. Po jo, fakti që jemi këtu pas Arinqorit. Fakti që jemi këtu. Ke marr vota si partia e madhe politike, Partia Demokratike. Është renditur poshtë Arinqorit. Ti kishte një muaj që kishte shkruar partin. Fakti që jemi këtu dhe po diskutojmë, Arinqori ka 10 vjet në politikë, unë kisha një muaj. Ne po diskutojmë se është emri po dështon mes. Këtu do thotë Partia Demokratike në emër tjetër, nuk do diskutonim. Fakti që Partia Demokratike është këtu nuk është figurë. Nuk mora përgjigje për atë që ju pyetëm. Unë i thash, a mendoni se ka kartë morale për ty në këto zgjedhje? Po ju arri jo, po ju arri formuloj, po ju arri formuloj votës. Po ju arri e pikërisht pra. Si jam analist, vota jeni në politikë. Po pra, jam në politikë, do ta shpreh në përmjet vota si koncept është i fshehtë.
Po është i fshehtë për qytetarin e zakonshëm, është i fshehtë për antarin, është për antarin e partisë. Jo, ju në politikë. Po pra, po është shpejt sepse unë do shoh çka kandidat do dalin. Do të deklaroni. E kam deklaruar tek juve te emisioni juaj kam deklaruar. Jo, mbase ju mund të ndryshoni mendin nesër, po po them deri tani. Deri tani nuk ka kandidat, shohim çka ndodh. Sekondë e shikni. Po ky kandidat pra që për flitet. Do shoh doni se e ka këtë kartë. Dhe një rrugë kam takuar personalisht zotin Basha dhe i kam thënë shpejt mirë po e them për te platformës, për te platformës. Unë kam takuar personalisht zotin Basha, me që më pyete personalisht, në terma personal. Jo, jo, s'ka personal, ju s'po flisni në cilësi personale. Jo, në cilësi personale flas. Ju flisni, ju më folët për votën time. Po. Atëherë, unë i kam takuar zotin Basha dhe i kam thënë, edhe publikisht po e them prap. Në rast se idetë mia dhe vizioni që kam për Partinë Demokratike nuk përputhet me atë që do të prezantoj Lurzim Basha, nuk e jap votën. Në rast se vizioni dhe idet apo platforma që do të prezantoj Lurzim Basha përputhet me ato të cilat un kam për një Parti Demokratike Moderne dhe i shpalosa dhe në fushat në Tiranë, në fushatën që bëm për kryetarin bashkisë Tiranës, në atë rast do të jap votën. Por në rast se nuk përputhet, nuk e jap votën. Çfarë kredencialesh ka më pak nga ana tjetër zoti Berisha? Përjashto njollën amerikane, amerikane dhe britanike, në krasim me zotin Luli Basha, i cili gjithashtu ka në radiografinë e tij shumë njolla të tjera. Atë, shiko, zoti Berisha ka diçka për cilën nuk diskutohet më fare, domethënë, nuk mundet ta krahasoj, më kupton? Ka një atë njollë që unë fola këtu. Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë refuzuar me tre akuza nga Iran, dhe Britani madhe edhe më shumë akoma, ku e ka akuzuar si njëri që bashku, në vendin paka shumë nuk e se mbaj mend përmendur si ka thënë, bashkuni me grupe të qartë, është ai. Kriminale, me krimin organizuar e kështu me radhë. Pra është shumë e rëndë situata me atë. Lul Basha pastaj është tjetër gjë. Unë uroj të dalë në një kandidat me forcë Lul Basha, që të kemë unë mundësi ta votoj. A ju vetë do kandidoni? Jo, nuk kandidoj. S'kandidoj se nuk kanë qenë gati për këtë. Atë ka dalë. Do marrësh vota, mund marrësh vota më shumë se Lul Basha. Atë ka dalë një herë fjalë Lulzim Basha? Mua? Po disa herë, po disa herë jo. Si do ta shoh? Ka dalë disa herë, si do shohësh platformën? Sepse shikoj si është problemi. Edhe Machiavelli thotë në një moment caktuar, thotë një moment aty për thotë Machiavelli, lideri thotë princi kur të jep fjalën thotë, dhe nuk e mban, mos i kërko llogari pse se mbajti, sepse ka ndryrë rrethana të tilla thotë që s'kan qenë dorë. Një herë thotë, ajo disa herë. Thotë princi. Ka ndodhur disa herë. Me mua një herë. Ka një qef shumë të madh për ta xhitur. Machiavelli nuk është një figurë për ta. Që ka ndryshuar botën me shiko, për ta xhitur me përkufizimet e veta. Jo, është një figurë. Është për teoritë të cilën kanë filluar goxha personalitete shkruajnë Machiavellin modern. Po, me Machiavellizmi është pra është pikë referencë, nuk e çim. Po është një pikë referencë, po mirë, më mund të ta kemi referencë gabuar, sa të them, unë jam referuar Machiavelli dhe në këtë rast. Në rregull, po problemi është që princi që i referohesh ti sigur nuk është kaq fisnik. Po çfarë them, mua jo, më një farë machiavellizmi është ky Lulzim Bashës. Machiavelli është aty. Në rast se do zgjidhet dhe përpjekja për të sjellë Lulzim Bashën është një përpjekje për të rëmbyer çmendin tani në këtë gjykimi juaj. Po lemon të dalë të kandidoj gjithsesikush. Po nuk kandidon asnjëri, kjo është tema e qartë. Ai është 29 tash. Ju po boni modalitetet. Ka një dramë absurde UNESCO, të viktimat e detyrës. E kanë sa detyrë. Edhe ju jeni të gjithë viktimat e kësaj detyre. Keni për detyrë që të rregulloni terrenin që Lulzim Basha 29 korrik tjetë kryetari PD-s. Jo, kemi për detyrë të realisht. Kjo është detyra juaj. E dhe jeni nga çështë e përcaktuar si detyrë, jeni viktimat që duhet ta zbatoni këtë detyrë deri në fund. Ne kemi për detyrë, ai është perceptimi juaj. Jo, imi, se t'ishte imi, është vetë imi, po është i gjithë. Kanë gjithë, jo, kush janë gjithë? Nuk e vasë, në diskutim. Më gjenë njëri që e vend diskutim këtë. Fede, unë e vend diskutim, dhe unë njëri jam. Këtë që thoni ju e vend diskutim. Se jam imi. Shumë tjerë e vend diskutim. Atëherë nuk po bërë. Dhe ta njërë si do vinë të votojnë, të mështesin e vend diskutim. Po përpishë. Përse ka një problem këtu, jo, si është qështja. Çështja është këtu, ta e thash edhe një herë, nëse do dalë një kandidat që do të jetë më i fortë. Ka dalë një kandidat tjetër, po nuk ka rëndësi. Unë them, ka rëndësi mund dalë edhe 4 dhe 5 dhe 10 për efekt numrash. Po, që ta mundin. Është qartë që ai do jetë, por nëse do të jetë çat keq e ka që do të jetë. Kush e keq? E keq është dalë më sa historisë çdo njeri ka ndryshojmë se një humbës çdo njeri ka vjeçar që e merr dhe unë thash nuk është gjë e mirë, nuk është rasti më i mirë që të jetë një njeri i cili ka një lloj backgroundi. Ky është minusi i tij.
Tani, si do da ka përceja i veten, si do jetë në gjithje të bëja në gjithje, do shta e ka peshuar e do da peshojnë dhe ata të cili do t'japin votën. Ka asë një skem tjetër për të shpëtuar këto. Do gjendën ata që do t'japin votën. Do gjimi partit tjetër. Ta futim se jam për të ndarë pra. Do gjimi partit tjetër pas na përceju Lul Basha, qa problemi ka? Jo, me siguri të kështë. Nëse duham të mire me politikë. Shka, mund të bëj një koment lutem, me që përmendim me Kavelin tani se kjo bëmë citime. Të tregojmë gjithë që jemi shqetësuar. Jo mos se bra bra. Të tregoj edhe unë. Mbase si. Nuk Kaveli vjen nga vendet kuky që dok. Shprehje që thotë çdo gjë e filluar me të keq përforcohet me të keq dhe me dreq. Dhe që të kthehemi te kjo që po bëni juve. Un kam qenë gjithmonë mi dëshirës që do dilim më vete. E kam thënë që fillim fare. Madje edhe kam thënë, un ashtu kam thënë. Madje edhe kam thënë, dilni më vete. Që dilni me parime të qarta morale, gjitha ato pretendimet që keni bëni publike dhe thirrni njerëzve. E vetmja kartë që ju keni për Bazotit Berisha, që mund ta luani, se nuk e dia e keni, është që ju të luani një kartë morale, një kontrast, që ne bëjmë parti ndryshe, ne jemi ndryshe, se jemi ndryshe. Por fatkeqësisht çdo gjë që po bëni juve është akoma më e keqe se sa edhe ato akuzat më të rënda që i bën Zoti Berisha për sa i përket demokracisë së brendshme. Të paktën ai e mblidh te kryesin, dëgjonte në një zë. Kurse juve, më vjen keq po e them, gjithçka që bëni dhe këmbë të kryesie është një teatralizëm i madh. Se kështu. Po po. Mendimi. Jo mendimi. Unë mendoj që është një teatralizëm i madh ku burra politikan një vit e gjysmë një vit e gjysmë, kanë luajtur një lojë për ta dhënë këtë ditë për të sjellë prapë Lulzim Bashën. Prit, mbaroj unë, nuk do flas më. Mendimi im, unë po spekuloj. Pra nuk kërkoj që ti të më kundërshtosh se është spekulim, po e them unë. Pra jeni pra një tu burrash dhe grash që e mbani vetëm për modern, amerikan, perëndimor dhe po bëni një shfaqje ndoshta më të turpshme që është bërë në historinë e politikës shqiptare, e cila nuk ka standarde shumë ndaja morale. Një vit e gjysmë, jeni tallur me të gjithë, keni bërë sikur doni të bashkoheni, sikur doni të ndryshoni, sikur jeni të ndryshëm, dhe sot nuk është aty Zoti Basha, dhe gjithçka e komandon ai, dhe ju sot po bëni, po shkelni çdo lloj rregulli, status, çdo gjë që vi zot jep një prof, jep po shilli kontare vendos gjithë ato vendimet tuaja si merr kryesia me shilli kontar. Mirë, okay. Flisim me sekretarin tuaj për gjithë i cili është sekretari për gjithë është në gabim. Sekretari për gjithë është i vetmi autoritet, duhet vini gjykat, siç vatra. Sekretari për gjithë është në gabim. Ja ku i ke, kem të çëruar të gjitha. Ajo do të thotë, jo ta rrezoj gjithçka që the. Tani un po them. Ja ku i ke. Shiko. Them diçka. Sepse nuk jam jurist dhe nuk prit. Sekretari juaj për gjithë që është i vetmi autoritet legjitim, po, është i mirë se gjithë tjerë ju jeni tani vetëm se ka dalë në fond. A mund mbaroj? Që ka gjithë përgjegjësinë që partia në ndonjë një vit e gjysmë. A mund të mbaroj? A mund mbaroj? Deri të fletë sot në mend dali të japi dorëqe. Po nuk kanë se mos ju gjithë këtë çiko. Çdo njerëz që nuk don zgjedhë lulin kryetar do jetë armik. Jo, e ke gabim, a mund ta mbaroj pak? Me kë më ngatron? Po të lutem. Ajo copa letës nuk e di se ju se keni nuk e keni vënë në website statutin dhe shikoj tani. Sepse duhet unë kam këtu tim thua vure në website tani. Tani unë jam karagjoz, unë kam marrë statutin e partisë tani. Argumentesh kjo që thotë. Po çfarë po më thua tani? Unë jam me statutin e partisë këtu. Tani mund vazhdoj lutem. Pra, ju po bëni një shfaqje e cila është banale dhe është ofenduese për inteligjencën e qytetarëve dhe është ju intereson kretësish, ju. Po po. Është ju intereson prit, ju. Dhe është kretësish, shikojnë produktin. Po po. Po, produktin e dimne. Po, cili është produkti? Po do të produkti? Po, Zoti Basha do zgjidhë kryetar dhe gjithë dhe kjo parti do ketë vetëm i qëllim, ta bëjë ato deputet, të marrë një deputet ose dy deputet. Bëj Zoti Basha deputet me Zotin Ali Bejaj, numër 2 shikaqi është ai parti. Marrë një apo 2 apo 10 apo 30. Ajo parti aq është, madje do t'i japi Zoti Rama dhe vulën dhe çdo gjë. Pas me Zoti Rama, vetë një parti diçka e vogël, ja, prandaj është kjo për çfarë do Lulzim Basha këtë parti. Ta ket aty, nuk është interesuar për Bashën. Sepse një parti e cila është interesuar për Berishën Rama, nuk është interesuar për Bashën. Po po. Të ket Berishën, të ket Metën atje, fitoj zgjedhje sa të do qefi. Qytetarët e gjykojnë vet. Pra juve po bëni këtë gjë dhe po zgjidhni Zoti Basha, i cili është i vetmi në historinë e Shqipërisë që ka humbur 6 zgjedhje rriesht. Është i vetmi politikan i historisë së Shqipërisë që çdo vendim që ka marrë gabim, që ka bërë vepra politike ekstreme. Dalë nga parlamenti, mos urën zgjedhje, futje në çadër, marrëveshje me Ramës. Deritan, dhe ju do zgjidhni, dhe ju do zgjidhni nga studio televizive, digj mandate, digj mandate. Po pse ky studio televizive dëgjonte? Tani po juve jeni ata që i thoni, madje. Po se mos studio dëgjonte këm? Jo, jo. Po ju keni qenë ata. Berisha e përdorte. Ne pas kemi përdorur nga studiot, po ky ti bën gjë. Ata që i thoni digj mandate, bë atë, bë këtë. Ky politikan bën ta jaktet e forta. Po pse më Andi Bushati e pas ka detyruar këtë të djeg mandatet? Po është tjetër gjë se un po bëj po marr përsi për gjëra që us kam. Po të besoj, po të besoj. Unë vetë nuk kam qenë dakord fare për këto gjëra. Po të besoj, kam bërë shkrime për në atë kohë. O zoti Bekë, mos më thasë dy. Po të besoj, zoti Basha. Po në akuzë këtu. Atëherë kam po e përforcoj. Pra ju thatë që zoti Basha ka bërë. Zoti Basha dhe zoti Berisha kanë qenë bashkëkryetarë. Po e them, do të përqesi, do e them unë. Zoti Basha ka përdorur zoti Berisha e pas ka përdorur dhe gjithë analistët nëpër studio. Po. Ky njeri bën gjë vet apo e përdorin gjithë?
Pa bërë më. U dhejsi madh politik. Unë nuk kam arru këtu dhe bashën. Po për përpërën pozit. Po kryesia për bashën për bërë. Jo, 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 pikrisht, unë nuk mendoja të gjithë. Unë ndërpres bisedën, në qoftë se ti po asyl su mua, që nuk do zgjidhet zoti Basha dhe që nuk bëhet zoti Basha. Unë nuk pras më, se pasaj... Unë nuk e pranoj që unë të dalë këtu të bëj avokatin e Bashës. Ose ti po mua që nuk do jetë zoti Basha dhe kjo s'bëhet për zoti Basha, nuk jam... Unë të rigjem komplet. Shiko, ti duhet të rigjesh nga diçka. Ti duhet të rigjesh nga diçka, nga çfarë. Duhet të rigjesh nga fakti që të më vësh mua në pozitën që unë të bëj avokatin e zotit Basha. Dhe njerë, unë nuk jam këtu të bëj avokatin e zotit Basha. Unë jam këtu i thjesht të ndal bashkë apo punoni. Për të shpjeguar ç'po ndodh atje. Ti po ndodh po bëhet një kryesi për të shpjeguar zotit Basha. Çfarë do zotit Basha do bëhet? Edhe një herë. Po, dhe do zgjidhet ai, e cila ka një statut me 80% votave, 90% si. Është një kryesi e cila ka një statut. Ajo nuk është kryesi fare, s'ka lidhje. Po si duash pas më çatë. S'ka lidhje kjo, ka ajo e Salibi. Ku ishte kjo kryesi deri më fund? Ka kjo kryesi e cila debatohet. Aty ke njerëz ka dhënë dorëheqjen që janë kthyer. Zoti Gapa ka dhënë dorëheqjen me fjala, nuk mund. Jo, s'ka dhënë fare dorëheqjen. E ka dhënë, e ka dhënë. E ka dhënë dorëheqjen. Aty ke njerëz ka dhënë dorëheqjen dhe kthyer prapë. Edhe zonja Aç ka dhënë dorëheqjen dhe u kthye prapë. Nuk ka dhënë dorëheqjen është aty. Po ishte kjo nuk e pranonte zoti Bardhi aty. Sekretari ka dhënë Gapa se ai ka punuar ditë. Kto gjëra u sidi di ti. Zoti Gapa se ka dhënë publikisht. Ka dhënë publikisht dorëheqjen. Ka ikur në Itali, ka deklaruar ikur në Itali. Ka vajtur në Itali bën master po s'ka dhënë dorëheqjen. Atëherë, Neritan, bërë një set akuzash. Jo, nuk bëhet akuzë, unë thash spekulim. A mundet të reagoj? Unë jam indeshëm, thëmë, për spekulimi im personal. Po, dhe nuk duat të debatojmë këtë gjë se... Po, spekulimi jo... Ti do të ashtysh dhe më datë 29 korrik. Ne me ty, unë me ty duat të akomi datë 30 korrik. Ka vash, një sekundë. Lëm një takim 30 korrik. Si 30, tu të vi unë 30 to. Je i adresuar gabim. Që i përqem bashës të... Ti ikni 27 dhe të vinë 30. Je i adresuar gabim, sepse u jam këtu për procesin, nuk jam këtu për bashën. Okay. E para, e dyta, unë jam këtu të tjerë poshtë. Ju po bëni letrat për zotin Basha, sa ai është paracaktuar, ju do rregulloni letrat. Ju bëni tendrat, si ata tendrat janë të dhënë. Më i përcaktuar se është zoti Berisha, një sekond. Duhem bër letra. Më i përcaktuar se është zoti Berisha. Më i përcaktuar se është zoti Berisha. Unë që ju ishin ndryshe. Unë mendova që ju ishin ndryshe. Ne jemi ndryshe. Po pra. Po pra, edhe unë teza juaj është jeni ndryshe. Po më lejo më të flas. Zoti për çdo gjë krason zoti Berisha. Më lejo të flas. E di ku jemi ndryshe ne? Ne do jemi ndryshe në ndarjen e pushtetit të kryetarit në raport me pushtetet tjera në parti. Ku ka pushtet partia? Partia nuk është ja. Tani kur më thua gjëra të këtij lloji, pastaj që s'kan lidhje fare me politikën, se më çash partia është. Atë që ka pushtet. Qeverisja një shteti që ndahet legislativi nga ekzekutive. Po, i ka partia. Ka gjithë konceptin. Dhe politikën e ka partia atje. Partia ekzekutivin ka dhe këtë. Po, i ka partia. Partia është organizatë autokratike në vetvete, është hierarkike. Partia ka të gjitha. Patjetër, kryetari ka pushtetin e vet, ka hierarkinë e vet, por pushtetet janë të kontrolluara edhe ndara. Ka pushtet brenda partisë. Nuk është një parti tjetër. Siç është një parti, është një parti tjetër. Si s'ka pushtet kryetari brenda partisë? Ka pushtet. Është ai, si s'ka pushtet. Është balancuar sipas tij. Është kryesia, është Këshilli Kombëtar, është kuvendi, është kryetari. E ke gabim. Po pra, e ke gabim. Kryesia zbaton Këshillin Kombëtar, nuk e pavarur. E ke shumë gabim. Partia është hierarkike. Kryesia dhe një herë. Atëra po ta them se shteti paralel. Po ta them, i ka dy, është horizontale dhe vertikale. Po jam po ta them unë. Po e kam mua në statut. Ke konceptet gabuara me partinë. Statuti e copletës ose ke. Ore më lejo të them fjalën me, ky është një copletër, ajo s'bën, kjo është tejë. Po sa shumë buça bën kështu tani se. Atëra pse vim këtu, pse kemi këtu? Ti do besosh atë që kam unë. Ky është statuti. Ti do besosh atë që. Unë vëdem se ky është statuti. Në website më. Po ky është statuti, më nuk është website i mëskas, është copletër e printuar. Dhe një. Jo, atë ky është rëndësi fare. Ky statuti them. Dhe nuk ka copletër e printuar. Dhe nuk ka rëndësi fare. Ky statuti them. Statuti është ky them. Merë këtë që ai që ka statut, ky nuk ka statut. Merë këtë dhe grenja kus kundër me ti. Këto janë pyetjet o zotëri më morë, po këtu s'ka nevojë asnjë pyetje. Atëra më lejo të them çfarë duhet të them. Ma lejo të them se jam nisur 3 herë çfarë. Meqë the që kryesia zbaton vetë vendimet, po bën letra për zotin Basha po them. Njëherë, tenderi nuk zbaton vendimet, tenderi është shitur, ju po bëni letra. Kryesia nuk zbaton vendimet e Këshillit Kombëtar. Kryesia merr vendime, Këshilli Kombëtar i miraton. Dhe kryesia ka kompetencë, na ritan dëgjoj këtu më. Kryesia ka kompetencë. Ka të gjitha ato kompetenca të cilat nuk i ushtron Qilikom, që nuk i ka të përfshira në statut. Midis mbledhjeve të Qilikom tar, ne më tani çmë dëgjon mua poshtë e lart, jo këtu çfarë po të mundani. Qilikom tar, se unë jam kompetent për këtë, si e ti se ke lexuar. Jo unë. Ashtu. Nuk e di. Ti nuk e ke lexuar, mos fol tani. Do të jesh sekretari i përgjithshëm tuaj. Le të flas unë. Kam dëgjuar sekretarin e përgjithshëm mos dëgjoj. Mos dëgjoj, dëgjoj mua jam unë. Mos dëgjoj sekretarin e përgjithshëm. Po jam unë këtu, më dëgjoj një herë mua, dëgjoj edhe atë, po dëgjoj pak mua këtu. Atëherë, kryesia ka kompetenca të gjitha ato të cilat nuk i ushtron, të gjitha ato kompetenca që nuk i ka, nuk janë të parashikuara në statut. Për kuvendin e partisë dhe Këshillin Kombëtar, i ushtron kryesia. Kryesia merr vendime dhe ato që i shikon, i konsideron si vendime të rëndësishme, ja kalon për miratim Këshillit Kombëtar. Ato të cilat kryesia nuk i konsideron si vendime të rëndësishme dhe nuk janë të parashikuara te kompetencat e Këshillit Kombëtar, nuk ja kalon Këshillit Kombëtar. Pra në tagrin e kryesisë. Pra kryesia është një strukturë vendimarrëse
e cila merr vendime autonome në rastin kur ja përcakton statuti dhe nuk i ushtron ato kompetenca as qytetit kombëtar as kuvendi. Se kështë në gjusht të lejstur për partijake që keni uve. Kryesia që ka më rëndësishme të kështë të kështë të këmëtar. Nuk ka shtë të kështë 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 të kështë. Kompetencat janë ndara. Që keni shumë interes. E durim të i lezojmë, apo do të talë statut të një. Nuk ka nevoj, se na ikëm populli nuk na shikon me. Mora për të mirëqen çfarë the po. E ju mund të keni për statut sot orë. A dije? E mora të mirëqen statut. Kur sekretari përgjithshëm që thot, unë do thras Këshilli Kombëtar ka gabim. Nuk është kompetenca e sekretarit përgjithshëm. Është kompetenca e kryetarit, e kryesisë partisë dhe 1/4 të anëtarëve të Këshillit. Po ku është kryetari? Tani kam i pyetur. Minut. Kryetari ka dhënë dorëgjen është larguar, pse se di. Po kompetenca e kryetarit tu tani kush? Pasi ton, kur nuk është kryetari është kryesia dhe kryesia është efektive, kryesia ka tagrin mbledhje Këshillit Kombëtar. Dhe sot po diskutohet aty, do të mbledhet ose nuk do mbledhet Këshilli Kombëtar, këtë drejtë ka kryesia për ta vendosur sot. Falë minut, nuk të vjen. Jo, nuk më vjen. Çfarë të mbi? Po do mblesh flas. Do mblesh flas. Pa më thuaj. U po të them siç është. Kjo ti duhet të them siç thua ti. Nuk të vjen. Ja, dëgjoj. Çfarë të mund? Po dëgjoj pra pyetjen. Nuk të vjen pak rëndë që pjesa më e rëndësishme e kryesisë, njerëz me experience, me background, njerëz të njohur. Aq sa janë të njohur, aq sa e keni lënë Partinë Demokratike, jo ti, se si e ti fajtor. Pas pak. Nuk të ngarkojmë për gjëra që ti si ke. Po Saliu i pari e ka bërë këtë punë, Luli Basha pastaj ka ndërtuar një parti që ka vënë aty disa njerëz të cilët janë anonimët më të mëdhenj të Republikës së Shqipërisë. Nuk të vinë rende që këta nuk janë aty fare, nuk vinë. Kush nuk është? Për shembull. Kush sekretari përgjithshëm partisë? Sekretari përgjithshëm bën shumë gabim që nuk shkon atje dhe duke mos shkuar aty, nuk e mos arë në. Se situa ti po më thua mua. Dhe njëherë, duke mos arë, nuk e kam kontakt. Jek Markaj. Është një pedagog, një njerëz. Nuk është antar kryesi Jek Markaj. Është zgjedhje që bën gjithë secili sepse kalkulon pozicionin e tij sot dhe nesër në raport me karrierën e vet personale ndoshta. Mund të jetë edhe kjo. A e kemi të drejtë ta themi këtë gjë apo jo? Ora se tani se. Domethënë edhe këta që janë këtu kalkulojnë të ardhmen e tyre. Normal, ti kalkulon dhe unë kalkuloj të ardhmen time duke marr pjesë në. Jemini, kalkulon të ardhmen e vet. Edhe këta që janë mbledhur këtu. Ardhmen ton politike. Jemi të qartë se çfarë ndodhi. Partia duhet mbushur me duhet kompletuar në të gjitha strukturat e veta me kryetarin, me kryesin, me degët, me qëllim që të ndërtojmë të ardhmen ton politike. Të zëjmë kryetarin. Të ardhmen ton politike. Duhen që disa njerëz nuk mund të ardhmen e Shqipërisë nëpërmjet një partie demokratike e cila s'ka ngarkesat e shkollës. Po, janë parrulla. Mund të jenë çat duash, më kam drejt ta them. I thon parrulla. Kam drejt ta them, apo jo? E kam drejt ta them. Partia ta zgjidhi kryetarin, duhet të ketë një komision zgjedhor. Po. Me disa anëtarë. Po. Kush i zgjidh anëtarët? Këshilli Kombëtar. A do mlidhet ky këshilli kombëtar? Kur? Prap kjo është pyetja. Mlidhet, është kryesia duke marrë shqyrtim tim. Po pse s'u mund të marrë shqyrtim? A duhet mlidhet? Ore do mlidhet është kryesia që duke marrë në shqyrtim, unë nuk flas dot tani. Po them se duhet të kërkon të mlidhet. Jo, Gazbardi thot, unë do mlidhet Këshilli Kombëtar, këtu e ka gabim. Këshilli Kombëtar për komisionin duhet mlidhet dhe do mlidhet. Por këtë pikë pra, dhe do mlidhet, është e katagër Këshilli Kombëtar. Zoti Bardhi thoshte që anëtarët e komisionit zgjedhor nuk janë më këtu, kanë shkuar te partia te PD-ja te Berisha. Kush ka shkuar? Anëtarët. Po pra, dhe ata do miratohen. Do miratohen në Këshillin Kombëtar. Të paktën atëherë pra, atëherë do mlidhet Këshilli Kombëtar. Un po më them që do mlidhet. Un kshu e dit pak, do mlidhet. Tash i po thu ta vendosim ata. Po është ajo më kryesia që e vendos, nuk e vendos un. Un them që duhet mlidhet për këtë pikë. Por do votohet edhe kjo pikë. Ore, po nuk e di mos se çfarë do vendosë kryesia, po të them. Mi pra këtë po kërkonte Gazbardi që. Un po them që kjo do mlidhet thoshte. Për këtë duhet mledhur. Ai këtë thotë. Tani kryesia do ta vendosë apo jo? Është punë e kryesisë. Do më jep armik sepse ai kërkon. E shpallën armik sepse kërkonte të mlidhet Këshilli Kombëtar. Ti bën e shpallën armik. Ç'keni këtë që na thua tani? Kush është shpalli armik? Po nxorr pra iku nga mbledhja ai. Ku? Ba iku se i deshi qefit dikte na mbledh. Ma ç'keni këto që thonë? Nga qefi. Ore ty, atë kërcënuan. Atë kërcënuan ty dikur, jo ti, jo këtë radhë, jo. Po ç'keni këto? Kur sulmua Partia Demokratike? Ai keni. A dole në media dhe bërtisnje? Po, po. Kush e sulmoi Gazbardin tani? Sepse gjithë njerëzit ishin mbledhur aty. Keni shumë gabim, ç'keni këto që thoni? E ke shumë gabim. Domethënë ajo tendi aty ne dole ti të kërcënuan ty. Tani jo. Pun fare ishte në mbledhje kryesie dhe u çua dhe iku në mbledhje sepse prisnin, edhe e di pse kanë ikur ata në mbledhje apo? Ata kanë ikur. Ata gënjyen për kërcënimin. Uare, mbledhja një herë brenda, pastaj jashtë. Vemi brenda. Dashula gënjeu për kërcënimin. Një herë mbledhja brenda, pastaj jashtë do tri. Jashtë do ka marr vesh të nesër në drek. Atëra janë mashtrues, gënjyen. Një herë ka gënjyer një pjesë dhe për një pjesë jo, sepse në mbledhje kryesie nuk i kërcënon njerëj. Në brenda në mbledhje s'ka kërcënuar njerëj. Po kush e kërcënon te pampuri, kush e kërcënon te brenda mbledhje? Po ç'më thua pastaj? Un flas për njerëzit ju kishit sjell aty si detashment, si paramilitar. Ata thonë na kërcënuan këta. Do njerëj ka drejt të vitë te partia e tij. Dhe me që e thua kështu, unë e dëlova ata. Po në mbledhje kryesisë. Në mbledhje kryesisë. Të vinë paramilitarët. Paramilitarët në mbledhje kryesisë. Qetësohu, s'ka rru fare. Unë qetësohem sepse un nuk mund të më. Nuk ka ardhur njerëj në mbledhje kryesisë ylli. Në mbledhje kryesie nuk është. Në korridoret e mbledhjes kryesisë. Në korridore, në tualete, jashtë mund të rri kushdo në një parti. Aha. Po, mund të rri kushdo.
Dhe si thua do t'ik, po është në partinë e tij atje. Kurse në mbledhje nuk ka ardhur njerëj. Ata u çuan dhe ikën sepse nuk ju doli llogaria. Donin të bëjë votimi, të votojnë siç donin ata, shtyrjen. Ta lësh akoma partinë pa z, pa përfaqësim politik dhe të ngrirë, të futur në frigorifer. Ky është meraku. Dhe meraku i tij. Këtë parti. Dhe meraku i tij. E tha dashur troçë. Ore jemi dakord, jemi shumë. Ore asna poshtë, asna larta. Me këtë këtu aty jemi shumë dakord, jemi dakord. Dakord. Kupton ju? Dakord me gjitha këtu aty. Modalitet. Po ty, ti nuk ishe i shqetësuar që kjo parti u morë, u fut në frigorifer nga kryetari i partisë, i cili u fshi për një vit e ca. Pse nuk i the zotri? Isha kush ta gjithë thash? Kur i the? Ja e kam thënë nga zbardhi. Ja thua politikisht. Po publikisht e kam këtu. Kujt e ke dhënë mesazh? Je kam dërguar. Je ke dërguar mesazh? Takime, mesaj, në televizione, në radio. Dhe te këti kam qenë mo. Kam thënë Partia Demokratike do dalë të artikuloj politikisht. Nuk mund të rinë vetëm 4-5 vetë a ne që dalëm të bëjmë punë e partijë. Por e kryetarit partijës demokratikë, ish kryetarit dhe kryetarit, kryetarit vërtet, mo, se a ish kryetarit. Nuk ka ikur asë gjithë. E kjeni qepu me Lulbashën. Por nuk qepemi mo zotri, por nuk mund nga kënje e ne tani. Por e ka qenë kryetar. Me letra ish a i. Por e dha doreqen. Dha doreqen dhe iku. I kërkonin të gjithë dorëqen, e dha dorëqen iku. E dha dorëqen iku që të ikën dhe Sali Berisha. Nuk iku Sali Berisha, iku Lulbasha. Jep dorëqen dhe ikën. Nuk ri atje, pret. O Saliu, pse të ka drejt kthehet Saliu dhe Luli jo? Pra e votuar. Se me Saliu u gëzuat Saliu. Saliu ka bërë një grup tjetër, mo, nuk ka... E mbështetë, të vutë të gjithë në dispozicion të ti, me studio, me televizione, me portale, me lafe, me tavolinë, me të gjithë. Mos fol për gjithësi. Jam për gjithësi. Gjithësi do flasë. Gjithë media u vunë dispozicion ti. Pati zëra kritik, pati. Shumice media, dhe sot e kësaj dite, janë aty të Saliu, nuk flet njeri. Saliu, dhe një bërë një pyetje Saliu, dhe gazetarët, gazetarët, bërë një pyetje, nuk i bërë një pyetje në tjetër për përgjigje të Saliu. Janë dakord me atë Saliu. Ne po diskutojmë për këtë pjesë. Po ti ishte Berisha këtu, do diskutojmë me Berishën komplet në bërë. Dhe unë e kam pështetur në këtë debat midis jush dhe Berishës, e kam pështetur se mendoj që është më mirë se ju të gjithë, personalisht mendoj unë. Është më mirë dhe më sinqert me gjitha çarkasa juve. Unë mendon ti. Kupton? Po po, mendoj unë. Po më po mendoj unë. Mendoj unë, sepse kjo shfaqje që bëni aty është e turpshme. Jo më jo, kjo është juve. Ju i mbani gjithë njerëzit. Gabim mirë që erdha në studio, di pse? Jam jo ta them unë, sepse unë ju dha shansin që ju të banalizoni se ju keni dalë me qëllimin ta banalizoni këtë. Ajo është punë shumë serioze. Është punë shumë serioze. Është punë shumë serioze dhe ju doni. Doni ta banalizoni, kaq asgjë. Ky është misioni juaj. Ta banalizoni asgjë. Po pse e kemi ne këtë mision? Sepse interesat tuaj mo puna juaj. Kemi interesa me Sali Berishën. Mendoj se po. Sali Berisha, Sali Berisha. Ne bëni copa për Sali Berishën. Dhe ju, ju të fundit. Ne ju të fundit. Po të Sali Berisha i pari. Ashtë të korruptuar. Sali Berisha i pari. Oligarkët. Dhe ju të fundit i vut flakën kësaj partie. Jo, mo jo, ne jemi aty na u vut flakën nga Sali Berisha. Ne jemi kontributor, kemi dhënë kontribut 32 vite, po, nuk kemi të bërë pisë. Edhe pas 30 vjetës të gënjërë Sali Berisha aty, e? Njerë, nuk kemi të bërë. Edhe ti më vjenë mua këtu më thua pas 30 vjetës pas ka gënjërë Saliu. Kush më, kush ta thotë ty këtë? Po ti e thua më, për deri sa thotë fletë vetëm sot kënë, vetëm sot fletë kënë Sali Berisha, do thotë jetë. E do personale, e do personale për mua, apo e do si parti. Po e do personale për mua, ke qënë ti që ke botuar shkrimet e mija të Albania, tek Rilindja, tek Panorama. Po, dhe të kam respektuar. Po, po e do personale ti. Po, jo, më nuk e kam personale me ti. Nuk e kam personale. Unë kam reaguar sa e... Jo, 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 nuk e kam personale. Po do të adish, unë të respektoj ty. Ty unë të respektoj, ty personalisht. Po e do, jo, një sekund, amë le të flasë edhe. Amë le dhe mua të flasë sekund. Ty personalisht, unë të respektoj. Ti ke marë për sipër, ti ke marë për sipër. Të manipulosh një situatë për të vrarë përfundimisht një parti politike. Saliu ka zgjatur koburen i pari, ti je i fundit që zgjatë koburen për të vrarë partin demokratike. A vash ju li. Jo ti personalisht, ti mbron një bandë. E ke gabim. Kje ka se Saliu, edhe ata Saliu e ka se lore. E ke gabim. Jo, po unë e kam gabim dhe ti e ke mirë. Dhe kam interesa unë. Saliu nga gjetur në parti. Saliu nga gjeti që në 10-orë dhe në 10-ës dhe në parti. Sa për dini. Saliu, kër e rrëdhin në 10-ën, nga gjeti në atje, ca si puna ime. Atje, të partia demokratike. Nuk jemi bërë antartë parti se ishte Saliu. Ka tjerë që jam bërë ashtu. Po, po jo ne. Po jo më të rysë të akuzon njeri, më zotri. Ne e di që po të themi ty. Nuk të akuzojmë ty personalisht. Ne po të themi që ti ke marë për si për të mngrosh një grupë manipulatorës.
E ke shumë gabim. Për të mbajtur një kufom në këmbë që nuk mbahet më. Ju keni një kufom tani. Kufoma që keni ju është një vul. Një vul, një kufom me vul. Politike, kufom me vul politikisht është Sali Berisha. Ka mbaruar politikisht. Po lere mos Sali Berisha të vjeç dhe ikën nesër. Po mbaj gjallë, ai është gjallë, ai është gjallë aty nga pompimet që keni bërë ju. E kupton, nga pompimet që i keni bërë ju, duke i kthyer shtutën në fortore. Ne, juve i keni kthyer shtutën. Ne kemi lënë një pajtën Sali Berishtum. Po mo, ka thënë, i ka thënë. Sali Berishti tash partia unë të kam marr koka herë tash. Ja po, ja the kur humbi zgjedhjet. Te der thot bullë që. Kur humbi zgjedhjet. Po pse çat i thosh Sali Berishtun? Ti ta sulmoja ta vrisja si puna tënde. E sulmove. Mua po mos më lën të bëj. Mos merrte vota, mos merrte vota Saliu. Mua ti merr një këtë. Të morë ti. 1 minutë. Mua s'më lën të bëj. Do leti dhe morë këtë. Un dola. Mos merrte Saliu. Do ti merrte 100% vota. Dhe drama. Kush, cil zhvota morë? Këtë dojnë ti. 500 mijë shqiptar, bashkë me Ilir Metën e me tjerë. 500 mijë shqiptar. Jo, jo, 500. Ti morë këte. Nuk mori 500 mijë, se mori dhe votat që i dham ne. Votat që si vum ne kandidat. Votat që si vum ne kandidat. Njerëz të mi votuan kandidatin. Do me të Saliu. Saliu ka marrë 220 mijë vota. Po në Tiranë. Me betë 220 mijë vota. Po në Tiranë, sa është përqindja tënde me Këlliqin? Kush mo? Si me Këlliqin, si e në Tiranë? Njerë, votat... Me që të mori në rethe nga që nuk i vure ti. Po ti shkisha as njeri, o qatë vinjet i në rethe? Pa tjetër mo. Po ti shkisha as njeri as i kundë. Qa dola unë mo? Ti shkisha as njeri. Unë dola që këtë debat... Ti s'ke këshil komtar, o zotri. Unë dola që këtë debat... Da i si është me Gazbardin. S'ke këshil komtar. Nuk ke qatë ndërë. Po punë po e bëni. Një antar një votë. Si dhe palati kongreseve që e nëzortë palatin me 10.000 vende. Në gjithë Shqipërinë, Ulli. Po. Votë e në gjithë Shqipërinë. Me një antar një votë, ata antar që ka ngellu. Beni, vazhdojni, vazhdojni. Pra, dhe da bëjmë, Ulli. Beni. Dhe da bëjmë. Po beni më qatë donish. Dhe da bëjmë, pa tjetë. Se mos prishnë një punë. Dhe sa për ta qetësuar, shë. Qetësoj Yllin se unë jam. Unë jam shumë i qepur, nuk mund të më gënjesh tani këtu, unë thres nuk letim gënjen mua. Do ti të gënjej. Po ti më gënjen mua tani. Unë mund të mendoj gabim, po për të gënjur jo. Po mendon gabim atë. Jo, mendon shumë gabim. Sipas teje po, po jo, sipas meje jo. Sipas po unë mendimin tënd deri tani unë kam parë zotri. E pra. Ti vajtën dolën në Tiranë? Po. Dhe dalja në Tiranë tendja është unë të kam respektuar, të respektoj dhe do të respektoj. Është si karavide. Jo, e ke gabim. More, çfarë more ti në Tiranë, mo zotri, po them, sepse po në punëshmend. Unë doja në Tiranë. Në Tiranë mora ti doja. Të vazhdon dhe debati. Këtë doje ti në Tiranë. 14. Këtë doje. Pas datës 14, Partia Demokratike nuk do ekzistonte. Po këtë doje ti në Tiranë. Po, atë doja të mor. Atë. Po këtë e merr dhe prezantoja. Të prezantoj atë që prezantova. Me emrin e Partisë Demokratike ik merr një në Varrezat e Sharrës. Ngrije vere aty arkivolin. Po nuk të mori 3% në zhumë. Do një artikulim politik. O zotri, dakord. Merr një, ja merr, shkon në Sharr, merr një arkivol për emrin Partia Demokratike lart, po nuk të mori edhe që mungojnë atje. Po nuk po të mori 10% në zhumë. Edhe që mungojnë atje. Duhet të kishin ikur më në asambledhjen e parë. Di pse ylli? Sepse u mbaron të qenë orientar partie kur der bështet kandidat në një parti. Mirë, mirë, dakord. Dakord. Kjo është e vërtetë. Ja do vëmë pas 2 muaj do të. Kjo është e vërtetë. Okay. Zoti Bego se po i ndërhy. Ore, mund të jetë Bashkia Kryetare. E rëndësishme është që ajo parti, ai sa është, e ti apo jo e ti, me njerëz apo pa njerëz, të dalë dhe të ballafaqohet, të artikuloj politikisht. Po e bëri, të vazhdoi, po se bëri të shkrihet. Kaq e thjeshtë. Bego, shikoj. Dua të sqaroj sepse nuk dua, dua të sqaroj vetëm një gjë. Që të mos e marrë se ne po sulmojmë mbledhjen. Ju po thënë analizove mbledhjen. Ti pranoj shpjegim. Mirë, mund të ta vazhdoj. Ti filloj bërë ironi me ata njerëz të nderuar atje, që secili prej tyre është dikushi. Unë nuk thash nuk bëra ironi, cili është ironi. Dhe ironi, sa për fillua kush janë ata. Po patjetër kush janë, ose ke për detyrë ta bësh transparente, bile ti botosh emrat. Ore, një sekondë. Njerëz kush janë këta Alen Delon? Pse më çaja mund do të njofta njerëz kush janë këta Alen Deloni, është ai ta njofun. Unë se njofra realisht më. Ata njerëz kanë folur asnjëherë më. Po deputetja Kruis, deputetja Kruis, kë nga njofun ata? Ose njëfti. Ajo është anonime. Se njëfti edhe çfarë? Anonim, aty ke njerëz anonim. Çfarë? Po është zgjedhur deputetë, si është anonime? Nuk e ka vënë kod partia atje. Po, partia. Nuk e kanë zgjedhur njerëzit kod. Është anonime. Jo që ka kjo anonime që ka. Po mirë, mbani të rjetën. Mbani të rjetën X i Y-n se s'duat vërmend se ka pasur koleg. O zoti Beko. Edhe njihni ata të rjetën. Zoti Beko. Po dhe ty. Shumë mirë, mo të dalë. Dhe ty të njohim. Shumë mirë. Të thamë që ty ne. Ora zotri, dhe mua mund të më thuash, po ke drejtën të më thuash. Po të thamë që se themi. Çfarë të themi? Po se të njohim. Ne ke tani. Po mund të bëj një bisedë. Po ata që njohim do të pyesim ne. Çi janë këta? Se ti mund të marrësh vetë vetë fut shkota atë. Dhe një do ta sa. Ata janë zgjedhur në këshillin kombëtar. Në o zoti Beko, edhe një herë.
është detyrimi juaj të bëni transparencë kush janë këta njerëz, botoni dhe listën dhe sa janë. Orde, un prit tani mbaroj, se më e ndjova. Mos e merr për ofendim se të pyesim se kush janë. Jo, në mënyrë si ironike, si pyet. Jo mor zotëri, jo, nuk e kemi gjë me ty moti, duhet ta. Ama mos për mua më ylli them për ata. Te për mua them për ata. Mënyra ironike si pyetet. Ata tani janë njerëz të marr kështu si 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 merrte Berisha, i emëronte. Ky ka marr luli. Një kategori shumë më poshtë i ka vendosur. Ka qenë përbashkët ylli. I ka votuar Këshilli Kombëtar. Këshilli Kombëtar ka qenë gjithpërdëja. Ka qenë vetë Aliut. Në demokracisë ti tani e njëri që frankofon i njohur edhe di që demokracia liberale është gar. Nuk ka gar aty. Aty janë njerëz të mbledhur të ulur aty. Jo, nuk janë mbledhur. I ka mbledhur, i ka ulur Luli Basha. Ja, ja ku i ke, ja, shikoj. Dy vet janë bileti ka ikur s'është aty. Vetëm flas me, vazhdoni. Vetëm njëri është i koptuar. E di çfarë? Sipas atut, di çfarë duat theksoj unë? Duat theksoj sepse kam përshtytje se nuk e dini përgjegjësinë tuaj publike në këtë kuptim që do them tani. Gjitha veprimet që bën kjo mbledhje, janë veprime të cilat kanë pasojë në jetën politike shqiptare për shkak të rrethanave. Po këtë ishte kjo një parti e sapo krijuar, e vogël dhe madh do kishte rëndësi, po duke qenë se kjo parti është në ky grupim është në konflikt me grupimin tjetër të madhin, duke qenë se aty ka probleme, duke qenë se opozita është e përçar, duke qenë se kemi një qeverisë autokratike, çfarë bëni aty ka ndikime të mëdha në politikën e vendit dhe është interesin publik. Prandaj ne kemi interes. Prandaj shumë rëndësishme se kush janë këta. Okej. Okay. Tani, do t'i marrim emrin? Jo, nuk ka rëndësi. I bëni transparent juve. Bëni listën siç bëhet kudo. Sepse edhe ti bën ironi që e kishe çuar me email kryetari partisë, sekretari i përgjithshëm dhe këta nuk ishin informuar. Kush? Jo, nuk bëra ironi. Po, jo bëra ironi dhe ti. Po, jo, nuk ka rëndësi. Unë nuk ka rëndësi. Bile, nuk e di si komunikon sekretari përgjithë. Tani më dëgjoj. Sekond, thash më shumë se duhet, u zbra ironi. Po dëgjoj tani diçka. Shumë gabim. Po dëgjoj tani diçka. Të thash që e di kush është problemi jon. Pjesë nuk e din. Problemi jon është ky. Ne kemi thënë herët që juve keni të drejtë bëni partinë tuaj. Dhe kemi thënë herët që juve do të bëni partinë mbi parimet ju besoni. Për aq kohë sa ju nuk e bët këtë gjë, dhe për aq kohë sa ju po shkelni në kuptimin ton, këto lloj parime, këto lloj demokracie, pra në mendimin ton. Si ka bën pra, ky është po mirë, kjo është spekulimi që bën. Më lërë të them diçka. Ti përfiton nga mikrofoni që të dhën, nga studio që të dhën dhe spekulon duke banalizuar një punë që bëhet atje. Ndërkohë që diskutohet dhe o ka debat, o ka demokraci në këtë parti, në këtë pjesë të partisë demokratike, në këtë parti që jemi ne, o s'ka në asnjë parti tjetër. Sepse debatohet, merret ka transparencë, merret vesh gjithçka, nuk lihet asgjë pa thënë. Përsa bunkeri i madh dhe bunkeri tjetër aty zero. As edhe një të dhënë. Di gjë ti çdo tek mbledhjet që bën Sali Berisha me dyert të mbyllura. Shikoj ti nuk flet dot fare në mbledhjet e hapura, di gjë ti nuk flet vetëm se sa ti nuk Sali Berisha bën retorik. Ti nuk shpreh dot asnjë mendim pa përmendur Berishën? Ore, un po them te kapi pyetje, di gjë ti ç'bëte Rama? Nuk e di më, nuk e di. Di gjë ti ç'bëte Rama? Jo. Kurse këtu e di ç'a bëhet. Ka transparencë. Ke Rama është autokraci tani. Po te Berisha s'është autokraci. Kurse këtu është demokraci vëlla. Po prapo, po them diçka. Këtu është demokraci. Pse gjykoj un? Këtu është demokraci. Ke drejt të gjykosh, po e ta paralizosh. Jo ta shkelësh, jo ta vrasësh. Mendimi jot. Ta ushqesh ti edhe çikun. Mendimi jot, pra. Të rritet. Mendimi jot. Sepse është demokraci. Po prapo. E di pse? Kemi dyshim. Kjo është vlerë morale. Pse ke demokraci? Demokratike. Pse kemi dyshimin ne? Se sekretari juaj i përgjithshëm ka dalë publikisht dhe ka thënë, dhe ti ke disa sekretari i përgjithshëm doli sekretari i përgjithshëm nuk ishte në fushatë. A mund ta mbaroj unë? Sekretari i përgjithshëm ti beson sekretarin e përgjithshëm dhe nuk beson mua për të njëjtin gjë. Unë po them, nuk ka tagër sekretari i përgjithshëm në mbledhje, unë mbledh këshillin kombëtar. Beson asnjëri. Po mirë, ti the unë besoj gazetit që pa prandaj. Unë nuk besoj asnjëri. Unë kam dëgjuar sekretari juaj i përgjithshëm ka thënë do ta çosh në gjykat, sepse ju po shkeni rregullat. Ka një gjykat brendshme parti e njëherë. Patjetër, patjetër. Ka çon njëherë gjykat e brendshme. Unë di për fakt, që ju keni hyrë në proces zgjedhor kur nuk keni një komision zgjedhor. Di për fakt keni hyrë në proces zgjedhor kur s'keni lista votuesish. Atë po bën. Po tani un po them diçka. Po atë po bën. Për këtë bën vetë kryesia. Po si bëni un mbasi hapet procesi zgjedhor, pastaj bëhen listat? Ku e keni këtë model juve? Që fillon zgjedhjet, pastaj dalin votuesit. Kur dhe një herë. Votuesit shpallen që kur shpallet zgjedhjet, shpallen votuesit. Shpallet organet e partisë dhe rregullat e lojës. Ke caktuar tani jemi në gjendje. A mund të pyesim një sekond? A mund të pyesim? Shiko. Një sekond. Ço thua ti? Shiko ç'a thua ti? Po shiko. O zoti Beko, ka mundsi të them diçka dhe unë them një fjalë deri në fund. Pra një moment thua jemi, prit. Çka çfarë thua ti? Mos më kalon të flas. Në gjysmë minute. Nga ne jemi demokracia kulluar, ne jemi në gjendje të jashtëzakonshme për të justifikuar që nuk jeni demokracia. Tani kam një pyetje unë. Në çdo lloj procesi zgjedhor, në moment them atë që dua. A mund ta mbaroj pyetje? Kur shpallen zgjedhjet në çdo lloj institucioni, edhe në parti politike, një shpallet. Lista e votuesve, një. E dy, komisioni zgjedhor që trajton çdo lloj gjëje. 2. 3.
gjithë kalendari dhe gjithë aktiviteti i këtyre zgjedhjeve. Gjitha do shpallen. Ju keni shpallur zgjedhjet. Të gjitha do shpallen. Po janë shpallur. Ju keni shpallur zgjedhjet të skeni. As lista votuesish, as lista antarësh. Ke lista antarësh aty? Ke listë votues? Po, patjetër. Ku e ke? Se antarëve. Ku e ke? Pse s'e ke bërë publike? Se ka filluar zgjedhjet. Kur të filloi, mos ka filluar. As ka filluar. Po mos sa nuk e bëjmë publike. Ku e ke filluar? Edhe kur ka filluar zgjedhjet. Kur kanë qenë kod bashkë kur kanë filluar zgjedhjet. Keni caktuar datën 29 juve? Po kur ka filluar zgjedhjet? Digjet kanë filluar sepse ala sepse kandidatët mund të paraqisin kandidaturën deri në 30 qershor. Deri në datën 20. Apo kandidati nuk duhet di se ku janë votuesit para sa ta vendosin. Pra, shikoj çfarë thua ti. Ti thua, kandidati për kryetar partie nuk duhet di as rregullat e lojës, as komisioni zgjedhor, as votuesit, po duhet vendosi. Neritan, a bën them çfarë do bëhet? Jo më. Zdo ta them çfarë. Jo, do na thoni pra do marrë vesh. Ato që bre ti, që them, ta lëm me atë që thet. Jo, këtu jemi. Tani publiku do dëgjoj atë që them unë. Se ti e bre fakte kryer që është kështu. Unë them s'është ashtu. Ashtu është. Jo, po s'është ashtu. Ke sot lista antarë. A ke listë? Po. Kur ditën që filloi ndjenja, ditën që do filloj procesi është unë për shembull duhet ta konsideroj të kandidoj për kryetar ke partia jote. Po duhet gjykoj sa antar janë, sa vota mbuhet. Do vista marrësh. Do informacion. Prit pra një sekond. Se kjo është duke u bë. Dëgjoj pra më dëgjoj sekond mua. Unë dua të kandidoj. Supozojmë se unë dua të kandidoj. A mund ta them apo jo? Po dëgjoj më. Kjo është drejtë. Unë të marr një vendim për të kandiduar, kam nevojë të di. Ore unë e di çka ka vota mbuhen. Sa do votojnë? Ku votohet? Si votohet? Kush është komisioni? Për herë bërë pyetje. Ta them unë tani. Po ti dhe ti thua që po ti zotë më lësh e lëm. Po më thuaj pra. Është siç thonë Eritani, të dashur, unë besoni se është siç thonë Eritani. Jo. Atëra, a mund ta them? Ti do thuash do jetë. Dhe një orë Eritan. Po thua më. Nuk do të hyj në garë, nuk do të jetë asnjë kryetar. Kryetari kur filloi fushatën, nuk do të jetë pa listën e antarësisë. Do marr listën e antarësisë në dorë. Kaq, kjo është e rëndësishme. Lista e antarësisë është, do shikohet kush ka ikur, kush ka qëndruar dhe ajo listë do të prezantohet, do futet në database, do të firmoset të gjithë nga grupi punës. U përcaktuan sot grupet e punës në çdo deg dhe do të firmoset lista e antarësisë, do të firmoset nga gjithë grupi punës. Kur? Do të quhet emri qen pasi të jetë firmosur. Para këtij vendimi kur kanë ndodhur PD që kanë marrë kandidatët për kryetar listën e antarëve. Kujtesën e kam bloz. Po, nuk e di fare. Ke votuar për Lulzim Bashën? Nuk e di fare. Unë kam votuar në bazë listës që ka ardhur atje. Ka dalë para, ka dalë pas këtë gjë. Ne them kandidatët për kryetar s'kan marrë asnjëherë listën e antarëve. Gabim ka qenë posi kanë marrë. Ka qenë gabim. Dhe ju do rregulloni tani gabimin që Lulzim Basha do të kushdo 10 kandidat do të marrë listën e antarëve. Po s'do ta marrë listën e antarëve do të jetë prap gabim. Do të jetë gabim edhe keni drejt ta kritikoni, ta anatemoni, ta tallni, ta bullizoni, bën çfarë doni. Unë besoj dhe shpresoj të marrin çdo kandidat të marrë listën e antarësisë para se sa të shkojnë në fushat. Dhe sa për dijeni, po ju jap një lajm që do të bëhet, do të bëhet me primare, kanë në 6 apo 7 apo 8, nuk e di se sa do ta përcaktojë kryesia. Qarqe dhe rajone, do të shkojnë kandidatët, do të jenë së bashku për të prezantuar platformën e tyre dhe... Do bëjnë debat. Do bëjnë debat, po. Lulzim Basha me kë? Nuk e di unë kush do jetë kandidat. Ti do a priori të temun se kush do jetë kandidat. Po se varet, që do vejnë për balë. Diçka. Shiko, demokraci është edhe procedurë. Kjo është munges respektit bësh këtë lloj pyeti, siç e bëreti. Prap, Lulzim Basha prap. Munges respekti mënyra se si na e parashtron ti gjithë historinë. Është munges, un po ta parashtroj me respektin më të madh. Fyri inteligjencë. Një herë, me respektin më të madh, po ta respektoj, po ta prezantoj siç do bëhet. Pastaj ti e beson apo s'e beson është punë për ju. Unë jam i detyruar, unë jam i detyruar të duhet fare mënyrë rezultatin, rezultatin mund ta dish edhe kush do jetë presidenti i shtetit jashtë Shtetit Bashkuar të Amerikës. Se është perceptim tek e fundit. Rezultatin mund ta dish, po procedurat, po që se dhe shkelen procedurat për të arritur deri aty, ke të drejtë. Tu ne dim gjithë. Por dhe kur shkelen procedurat, jo ti, po dhe unë do reagoj, po shkelen procedurat, zotri, se s'kam në interes. Ne po thimi, ka jeni mbledh atje, po boni letrat, se po bëjmë procedurat në gjendje të jashtëzakonshme, që jemi të bëjmë maksimumin më të mirë, të japim Z Partisë Demokratike, të japim kryetar Partisë Demokratike dhe struktura Partisë Demokratike. Se kush do të jetë pasaj tani, mos thuaj mua do të jetë ai apo do të jetë ky. Nëse do të jetë Basha, welcome. Nëse do të jetë Basha dhe do ta zgjidhin demokratët, welcome. Ai do jetë. Welcome. Të vazhdoi përpara, po që se arrin ta kapërcej vetveten, të bëhet Basha, jo Basha që ka qenë. Po si do të kapërcej vetveten? A kam dhe unë të drejtë ta them diçka apo s'kam të drejtë? Po të më ndërpret. Po si a kam unë të drejtë ta them diçka apo s'kam të drejtë? Jo, më mirë bëre. Atë a kam. Po edhe ai ka drejtë të ta them diçka. Ka drejtë të them si Basha, është i zotit. Si ka mundsi tot? Në mendimin tim, nëse Lulzim Basha në mendimin tim do të jetë i zotit, ta ka përcej vetveten, pra mos jetë Lulzim Basha. Si mund të jetë kjo shpresë? A më lejo ta mbaroj burrin? Po e ke provuar më? Më lejo ta mbaroj. Më lejo ta mbaroj. Më lejo ta mbaroj. Ke provuar pa fund. E kishit provuar dhe sa e ke provuar? 10 herë, 30 herë. Po do ta provoni prap. Po rifitues sa kemi provuar pushtet 15 vjet prap. O zotri, Sali Berisha 15 vjet në pushtet. Edhe me nëngratin. President, kryeminist, po dhe sungo po akoma. 15 vjet akoma. Ore mirë ti ik tani, patjetër. Patjetër.
mbajnë. Po 15 vjet në pushtet. Jepni oksigjen. 10 vjet vetëm humbi. Ky po thotë një njeri që 10 vjet vetëm humbi. Reagove ti kur un thash, nëse Lulzim Basha arrin të kapë vetë vetë, ta mbaroi Jerun. Ta mbaroi Jerun, të lutem të mbarova. Jo, të flas pa e mbaruar un. Se mbarova. Jo, un s'ka mbaruar, se Juve më ndryryrët. Ta mbaroi Jerun, jo, un isha duke fort dhe ju më ndryryrët. Sa po thash un, nëse Lulzim Basha kthehet dhe ka përcen vetë veten. Rishpik vetë veten. Dhe bëhet fitues. Halal, welcome. Nëse Lulzim Basha vjen dhe Partia Demokratike e bën më të dobët se ç'është. E dobëson atë. E shuan atë. Gjyna për ata demokrat dhe tur për Lulzim Bashin që kthehet me këto mendje. Atëherë, ky është mendimi im. Ke në PD? A kam të drejtë ta them këtë gjë? Ke në PD 190-ën. Ke parë Sali Berishën, humbos fitues. Lulzim Bashin nuk i ke parë kur fitues, e ke parë. Si se kanë parë Lulzim Bashin? Vetëm humbos e ke parë. Si se kanë parë fitues? Fitues ka fituar deputet. Ka fituar kryetari bashkis, vajti në Elbasan, kryetari bashkis, në Elbasan, kryetari në Elbasan, e bëri Elbasanin, ka marrë rezultat që se ka marrë askush asnjëherë dhe sot, ishte Berisha sipër, ishte Berisha sipër, ata që janë poshtë, aty Arvizuja vodi për parë votat në Shqipëri, kur ishte kryetar, Arvizuja vodi, ambasador me kam vodi votat për parë, kur ishte kryetar partije, kur ishte kryetar partije, nga 2013, Berisha u mbyll në zyrë, dhe doli Lulzim Basha dhe bëri dhe fitoi. Si që pranoj që dhe umbi. Në 2013, po umbi me Berishën dhe me muaj me 2013, i dhanë partin të drejtoj, dhe nga jo periudhë, e deri vjet që u largua, nuk fitoj asë një garë, po asë një. Votat i ka marra i si pra ka marra asë një. Pra e ke provuar 8 vjetë. Pas votat i ka marra i pas 9 vjetë në provë, e ke provuar. Dhe të shifua, dhe të shifua, ta provojmë dhe njëherë dhe të shojmë, se si ky do të ndryshoj. Atë e thoni juve që e bët faktë kryer. Unë them po doli një më i fortë se Lulzim Basha let vite dhe unë do ta mbështes. Nuk do dalë. Vjen këtej tani. Po ndoshta unë si jap dhe votën, po që se s'ma mbush mendjen më. Po që se platforma e ti. A do ta mbushim mendjen deri në 29 korrik? Edhe një herë po. Këtë për ju dëgjoj, do ta shikoj dhe do bizet. Ko mbushet mendja me vap. Po që se ma mbush mendjen. Ja pra ka dal dhe thot tre shtylla kryesore kam në agjendën time tre. Më pëlqeu shumë intervista që dha me gazetarët. Intervista që dha me gazetarët ka qenë më mirë se ato takimet që bëri. Intervista që dha me gazetarët, kur e pyetën para 3 ditësh, 4 ditësh gazetarët, aty te parlamenti që tha e mora vesh mëngjes që ishin dhunu deputetët. Për atë po thua. Për kë? Që dolin parlament dhe tha, unë e mora vesh në drekt të paktën. E pra e mora, unë e mora vesh që ishin ata, shikoj, për dhunën verbale, se dhunë fizike atë s'ka pas. Po, e mora vesh dhe një herë, e mora vesh në drekt, sepse në mëngjes jam çuar në orën 8 dhe kam shkuar në punë. Gjatkohë si isha atje nuk e mora vesh. Shkova në orën 3 në shtëpi kur mbaroi mbledhja, në mëngjes në orën 8 shkova në punë, mbarova mësimin. Në orën 2 kur vajta në studio më mora vesh nga gazetarja. Dhe aty mbajta qendrimin tim, që ishte akt i turpshëm, çdo fyerje, çdo fjalë, çdo gjë që bëhet ndaj deputetëve, antarëve. Lorenci do të ka diçka? Yes, e do ta them, do ta them me të ulët. Jo, jo, të lartë thua, se nuk dëgjojnë dhe populli. Unë besoj se të flasësh me të ulët dëgjosh më shumë. Shiko, demokracia është tani ne ngritëm zërin sepse jo, s'tash gjë. Po merremi vesh lensin. Unë dëgjoj këtu brenda për brenda dëgjoj. Tani ti po bëre si filozof beu zotri po. Kjo tani në këtë bisedë nuk shkon shumë filozofia. Po nuk e kisha fare urt tot ylli. As Machiavelli, po as procesi që ka nisur këta, edhe sikur të jetë procesi i Franz Kafkës. Edhe sikur të jetë procesi i Franz Kafkës, sa më tutje ai Kafka. Se pra, është një problem. Ora, gjithë merakun nuk e kam. Unë merakun e kam se mos dal Lul Basha edhe si dihet, bën një surprizë të mirë. E rrit partinë andaj këtë, çdo thoni pastaj. Po po i dha zoti Bej. E vetmi shans është që t'i jap Rama njerëz për të fituar zgjedhjet tani. E vetmi shans është shans tjetër të marr vota e drama të punë në mes. S'të lë një votë. Edhe procedurë. Tani, një nga ato mënyrët që ju i shpeguat identikitin e pjesëmarrësve të unë do vi, unë do ta mbyll me një emisionin nuk kishte të bënte. Një sekondë do vi të them ty, zotri, po deshe merre të jap të gjitha këto mbrokulla këtu, edhe të them unë që kam një gjëja më kot e mundshme në botë, jam marr kot me gazetari me këtë punë të gjitha. Po ndodhi kjo këtu aty. Cila? Që Lul Basha të bëj mrekullim. U thash nëse thash, nuk thash. Pra se po ndodhi kjo. Mua më ke ti thua nëse unë do fshihem. Unë do fshihem ata ndajtit. Unë provokova këtë që thua ti. Unë do bëj marsh tim ata ndajtit. Ti thua nëse edhe fillon qesh. Unë provokova këtë se beson. Unë se besoj. Edhe unë do bëj me ty. Edhe ky do vi me mua. Shiko, unë e do të e do çam. Edhe Lenz Evangjeli ke me mua. Pra e banalizon vetë. Unë të vërtetë jam jo, të banalizoj fare, unë të vërtetë ta thash, unë nuk jam për kthimet zotë, personalisht.
nuk jam për këtimet. S'kam qenë as për këtimin e Berishës, nuk me entuziasm për këtimi Bashës. Jam i mërzitur, ku ta gjesh, e kupton? Një figurë e madhe dhe mendoj që kanë punuar në vite këta që mos lëm figurën mbrapa, që nuk del një figurë tjetër që mua të më bëj të besoj që do ta kem të garantuar suksesin. Sepse Basha ka një lloj ngarkese që e ka për shkak të kohës që qeverisi PD-n dhe këtu e bjemi dakord. Aty hym në diskutim tjetër. Jemi dakord. Ai është diskutimi më racional i mundshëm. Të themi pse duhet të kthehet, mos të kthehet, sepse bëhet ato pse bëhet. Ja ta mbaroj dhe unë. Po. Unë kam shumë të sinqertë që po të them dhe ka të bëjë me diçka, të thash. Demokracia është dhe procedurë. Edhe ajo mbledhje kryesisë që ju tentoni të shpjegoni, ju po diskutoni për procedurën, çfarë do të bëj. Modalitet. Po më bëri përshtypje modalitetet. Më bëri përshtypje që mënyra se si ju i vizatuat identikitin e pjesëtarëve të kryesisë kishte të bënte me një parim të vetëm, që duket sikur është përjashtim. Ata janë të ndershëm se nuk janë si ata të Javier. Njëra jo nuk po diskutojm as për backgroundin as për tjetrën. Tani un po të pyes gjithashtu juve ndeshmërisht. Po. A nuk i duket vetes si antar të një komisioni tenderi që po përcaktoni sërish modalitetet e tenderit, ku fituesi është i paracaktuar. Dhe ky është gjykimi politik. Do të them minimum. Jo, pra po. Dhe që fituesi është, shiko. Thot statuti kështu, thot statuti ashtu, u shkel kjo, u shkel ajo, është prap detaj. është prap procedurë që në Shqipëri edhe nuk e ka mendin njëri. Po mendoni në një moment, sikur një spak virtual, ju shikon, dhe spaku virtual, jemi edhe ne se cili nga ne pak modestisht, është opinioni publik, po është edhe logjika e thjeshtë, logjika minimale. Nuk e kuptoni realisht që po bëni dokumentat e një gare të pacaktuar. Si duhet ta marim, ta bëjmë bagajë? Jo të pyes, është statuti që përcakton, si dje deri në ato ditë, ka një statut partia me cilën funksionon, çfarë të bëjmë ne? Po nuk e kuptoj. Themi që nuk ekziston ky statut, ta hedhim poshtë. Jo, unë s'po them këtë. Po çfarë të bëjmë? Ti themi Bashës, lere, jep dorëgjë nga dorëgjë, ai dhe ktheu kryetar. Gjithë ky akt i juaj. Se meqense ju e bëni. Që gjithë ky akt i juaj, që gjithë ky akt i juaj formal po prodhon të gjitha arsyet për një humbje të nesërme. Për një humbje të nesërme. Po çfarë duhet bëjmë? Politika është arti parashikimit. Tjetër çfarë duhet bëjmë ne? Jemi në këto kushte sot, ku Partia Demokratike nuk ka një kryetar. Deri tani ankohemi ka një vit që nuk e merr dikush për sipër të bëj politikën e PD-s. Ta përfaqësoj Partinë Demokratike zyrtarisht. Të ketë një platformë me cilën do të mbështetet dhe do të ecë si partia, gjë që kryetari me parimin një antar një vot, me cilën në është dërtuar, e ka këtë kompetencë dhe këtu bie dakord me Neritarin, që ka më shumë kompetenca kryetari sot dhe është më autoritar kur del me parimin një antar një vot. Ju jeni në politikë edhe ne jemi, ne kemi zauruar. Fjala juaj ka diçka. Ne kemi zauruar. Ka diçka më shumë pesë se atyre. Sepse i keni dhënë vetes se edhe një lloj backgroundi. Pse nuk bëheni jo më shumë se 2 ose 3 veta, të luftoni dhe të vendosni si kusht. Ai që ka vjedhur tenderin më parë, ai që ka prishur rregullat e lojës, ai që ka humbur, të mos kandidoj më. Dhe pastaj i rishkruan. Jo, jo, më fal, më fal. Ja, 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 në çfarë mënyre mund ta bëni? Ky është akti politik që do bëni. Po nuk e bën dot atë. Kërcënoni atëre me forcën e pakicës, sepse nëse ikni ju, bie quorumi. Është jo demokratike. Cila është demokratike? Cila është të shkret partia pse? Po pse duhet ta projektoni? Ai kuptoni që jeni prapë në bedenë të asaj kështjellës në Bosfor? Po kësa e radhe të veshur si mund të vihyn të këtë diskutim, flisni sërish, kjo që thoni juve, për seksin e ëngjëjve dhe po u garantoni demokratëve. Kjo që thoni ju, do ndodhte në rast se do të kishim në një zhvillim politik. Recetën e përkryer për të humbur. Sikur ta thash dhe një recetë, unë thash recetën e përkryer për të fituar. Receta e përkryer për të fituar ishte dorëgjë e Sali Berishës, Bashkimi Partisë Demokratike, jo thjesht bashkim numerik, po bashkim midis vlerave, një filozofie të re dhe me ekip të ri. Madje bashkimi gjithë të djathës, krijimi një konfederate të djathtë, thashë edhe një herë me zgjedhje gjithë përfshirëse, të ndershme, demokratike, transparente dhe kjo me një filozofi të re, kjo do ta bënte. Kjo është gjëja më e mirë. Ne bijem bashkë dakord. Ke kjo pjesa tjetër. Në këtë kushte kur Sali Berisha është atje dhe gjysmën e partisë kam tek ka ikur ose pjesa më e madhe ka shkuar pas Sali Berishës, dhe shefi është pa perspektivë sot, ne pjesa tjetër jemi këtu, po jemi pa përfaqësuar politikisht, ne kërkojmë të përfaqësohemi politikisht. Tani, se çdo të sjellë koha në të ardhmen, ta shohim. Unë uroj, nuk është fjalë që thuhet shumë në mbrëmje kjo. Unë uroj që të ndodhi, ai kupton që në këtë mënyrë bëhesh bashkaksioner i një humbje të garantuar, që duke u marrë në këtë mënyrë,
formale, sepse të gjithë, kjo hyn, është Alenci se kanë problem këtë gjë. Paragjykoj dot. Ta po hyn për gjë tjetër, sipas me ylli. Po dhe sipas shumë analizë. Ne hyn të bëjmë një parti, të përfaqësojmë atë pjesë elektorale. Ju po hyni duke mbajtur në dorë një pjesë elektorati që përfaqësohet nga ne. Një çiflik, një parti. Se keni vjedhur Sali Berisha me Luli Bashën. Ne nuk ja kemi vjedhur njerëj. Shumë vjet më parë, 10 vjet më parë kemi qenë. Jo ty mor zotri. Para se të vinte Saliu. Ty po të përdorin këta që të përdorin asia Saliu. Nëse un vin në studion tënd, nuk do të thotë se më përdorin njerëj, un kam marrë studion tënd të thashë njerëj. Urdhro. Jo më jo, të spektatorëve të panelit. Po un të respektoj tash. S'kam asgjë personale me ty. Çfarë ka këtu? Ndryshe nga shumë të tjerë unë të respektoj. Por ka një problem. Ka një problem. Për mua po ndodh një gjë fare rëndom dhe e thjeshtë. Dhe ndoshta ka të drejtë, më Lulzim Basha ndoshta ka të drejtë, me çka parë në këtë vend ku jetojmë ne, kam dhe unë thot një vul, kam dhe unë një pronë, është prona jore. Okay, është edhe objekti, se objektin ke thirrur një herë. Edhe objektin më. Ta marrim ne. Një minutë, një minutë. Analizojmë. Jo, nuk është banale, kaq banale është. Ta marrim pak vota. Marr dhe po mora dhe 2-3 po mora dhe 2-3 deputete. Po mori 5 shumë shumë. 2021 sa vota mori Lulzim Basha? Sa vote sa vota mori 56 deputet. Sa vote 56 deputet Rama në mandatin e tretë ka fituar shumicë vetëm. Ja pra ta them. 56 deputet. Ta them 56 deputet, ta tha. Ta them unë. 500 s'ka rëndsi. Ashtu, sa vota ta them unë pra, në mandatin e tretë me një qeveri të korruptuar dhe të kriminalizuar, zoti Rama ka marrë vetëm 74 deputet. 74 katastrofë. Nga 2021. Katastrofë. Sekond, që nga 2021. Ky është rezultati i zgjedhjeve. Një sekond, që nga 2021 edhe deri sot që u bën zgjedhjet lokale, u bë dhe me korruptuar Rama, dolën dhe faktet tjera, dolën dhe skandalet tjera, si shqeme Gori Galli e tjerë, por Sali Berisha nuk i mori bashkë me Ilir Meta, nuk i mori do të votat i mori Lul Basha. Po mirë, atëherë kur... Edhe pse i logarisi... Po me kë parti... Edhe pse i logarisi... Me kë parti... Me kë parti i mori Sali Berisha? Edhe me atë gjithë zgjodhi. Me kë parti? Me atë gjithë zgjodhi me Ilir Metën. Jo, se se latë ju. Ja morët ju këtë PD. Sali Berisha na hyri në NAK. Nuk hyrim ne. Hyri duke manipuluar. Po më thënë PD-në e kishe ti? Ne kishim PD-në. Bashkë me Lulin? Ne kishim. Pra, këta anonimët këtu janë... Edhe Pampuri me Flutraçkë. Po, ishin atje deputete. Ta që janë bledhë aty. Po, dhe Sali u erdi, manipuloj. Manipuloj gënjeu. Na fal, na fal. U tha, për 6 muaj, tha, hajdeni me mua se unë do përmys Ramën. Unë për 6 muaj përmbys. Ore, ne jemi, e di ku jemi dakord ne. Ku shkoi Sali Berisha? E di ku jemi dakord. Ti gënjeu dhe tani duan të ikin ata. E di ku jemi dakord me ty ne. E kupton? Që Sali Berisha i ka e ka sjell ato në Umrer. Sali Berisha i ka sjell gjërat. Dhe u tha, ok, ja ku është Sali Berisha, le ti marri. Ne themi ç'a bëri Sali Berisha? Ne themi një gjë të njëjtë. Por përfundimet këtu janë të ndryshme. Ne themi Sali Berisha ka sjell atë bandë që na tregove ti aty. Që e sole fotografin, një minut. Ti thua që ne jemi dhe sër Sali Berisha. Të njëri njëri janë ngarkojmë. Nesër do po po themi gjërat të ndryshme. Nesër do e zgjedhje të re. Nuk bën do zgjedhje se s'ke njërës fare. 104.000 vota. Nuk ke njërës fare në botë. 104.000 vota, Yli. 104.000 vota për siglin e Partisë Demokratike. 104.000 vota se është turpë tani, po dhe tani sigle leshit. 104.000 vota. Turpi botës 220 ka marë Sali Berisha me Ilir Metën. Ju kini mbyllur raport. 220 Sali Berisha me Ilir Metën. Një në 124. Dashur Bejko. 124 këshiltar. Nuk e ke mbyllur ti opozitën. 220 ti e di pse del. Një në 2 këshiltar. Ti e di pse vjen këtu te Nemo. Kemi ne këto janë statistikat. Ti e di pse vjen te Nemo. Një në 2 këshiltar kemi. O zotri, e di pse vjen ti te Nemo. Se viu. Se nuk e ke mbyllur ti Partinë Demokratike. Unë jo që s'e kam mbyllur, po vjen për mua. Ky është guximi tent. Ej, ky është guximi tent. Që vjen te ne se nuk e ke mbyllur ti. Po ti e mbyllur, bëj tjetër. E ka mbyllur të tjerë. Ata kanë frikë të vinë këtu. Këto janë procedurat. Kanë frikë. U fshi një, ai që ka mbyllur i fundit është Luli Bash. Ai u fshi një vit e gjysmë. Dikush e ka mbyllur. Dhe doli tani. E dikush e ka mbyllur i fundit. E ka mbyllur ata që Luli Basha u alana mbrapa dhe iku. Dhe nuk bën asnjë gjë. Alibeu. E futën bashk, ishin Alibeu, ai tjetër që del sot, edhe i kanalin statutit, etj. Janë bashkë ata aty. Që se erdhi në fushat, që nuk zbatoj vendimin e kryesisë. Një shumë u lodhëm. Prandaj duhet një kryetar se zihen me njëri tjetrin. Pse sulmoni juve Gazmet Bardhin? Unë nuk jam kurioz. Ke shikoj që ke një farë pse ai spekulon për çmimi. Çfarë? Ai ju tani bëj edhe po ndanin copa dhe ju po ndanin copa. Dhe një. Copa brenda copës. Nuk unë ju sigurisht jeni ndryshe. Unë them dhe një. Duhet jeni ndryshe. Se kam vërejt disa herë që
ka cinizëm, ka ironi dhe ka një farë inati dhe kështë të mërejti. Ka cinizëm fare, u po them, del dhe po, dhe po mban, po mban shumë një retorik politike, po shumë i mërë shumë drejt në vetë. U stash i që s'ka drejt. Ku më dëgjove ti që unë them, a i s'ka drejt dali ta flasë. Sekretari i përgjithshëm i partisë i vetmi legjitim nga gjithë, i vetmi institucion legjitim në Partinë Politike sot, që ka sekretari i përgjithshëm, të cilin unë se pyesni fare. Kësë pjesim? Por që njeri që pjesim? Asë njeri më fare. Sekretari i përgjishëm, po së... Por e këtë shënë tarifni në ata... Esbatoj... Këtë tarifni për nërmitarët. Esbatoj vendimin e kryesi sekretari i përgjishëm për të mështetur kandidatin e PD-s në zgjedhje? Këtu nuk i dinë, mund të shkarkoni. Nëse se zbaton, du të shkarkoni. Qëtë komentare? Por nuk i meri kompetenca. Pashkarkohet. Po pra. Nuk ja kam marrë. Po pra. Pra në qofë sa... Ama, në moment një ti nuk e ushtron kompetenca dhe ike nuk blokohet partia. Në qofë sa i ka shkelur statutin, apo ka shkelur regullat, ju e shkarkoni. Tani... Që funksionon? Që është ashtë, vetë një komend kështë fundi farë. Po, edhe unë kam një përgjët fundit. Partia i përket antarëve. Ata caktojnë kush është UDS-i, qëfar është partia, cilat janë strukturat e partisë. Dhe debati që keni juve sot në Partinë Demokratike është pikërisht ky. Me sa kanë kuptuar unë, zoti Bari dhe disa të tjerë, dhe zoti Koreshi, edhe zoti Ula. Sula. Bëj një pyetje. Si ka mundësi që të gjithë këta që ishin kemi pas studim, krabe, kemi pas studim, kemi pas. Se ne i kemi këta. Kandidatët e Sali Berishës, pyetja ime është kjo. Si ka mundësi? Po unë nuk mendoj grup që mbështeti që mbështeten kandidatët e Sali Berishës. Ç'është problemi? Unë nuk i shikoj njerëzit. Sot pas kanë një qëndrim të përbashkët. Tre ndryshe nga shumica e kryesisë. Unë nuk i shikoj njerëzit. Si ka mundësi? Ju keni dyshime që këta janë armiq. Armiq, a? Jo, u them si ka mundësi që kanë gjetur njëri tjetrin. Ndoshta janë të shitur, ndoshta janë të shitur, janë spiun, janë tradhtar, janë agent, janë poliagent, janë poliagent. Ndoshta dhe unë përpoqja, e ka thënë vetë zoti Bardhi, unë përpoqja në kryesi në mbledhjen e fundit të kryesisë kur ishim bashkë. U përpoja që t'i bëja dy propozime në një. E kuptova, tani. Dhe nuk ranë dakord, asnjëra nga palët nuk donte, donin të qëndrojnë pozicionet. Po është qartë se kemi thënë përpërsi një gjëra, mund të themi diçka të re, çështja është e tillë. Partia i përket antarëve. Madje në statutin e partisë tuaj thuhet që të gjitha organet e partisë duhet shprehin vullnetin e antarëve. Dhe debati që keni sot në Partinë Demokratike është pikërisht ky, tek partia juaj, ke pjesa juaj. Do zgjidhen gjitha organet e partisë nga poshtë lart apo nga lart poshtë. Dhe zoti Bardhi, zoti Sula dhe zoti Koreshi, të paktën që ne kemi folur, diferencë konceptuale. Thonë, të organizojmë partinë se nuk dimi sa antar kemi, të numërojmë antarët, të shikojmë ku jemi, të zgjedhim degët lokale, të zgjedhim degët e rrethëve, pasaj Këshilli Kombëtar se këta do organizojnë partinë, këta do organizojnë zgjedhjet. Prit. Dhe pasaj vim nga kryetari. Pra nuk po thot njëri ta lëm pa kryetar, ta lëm pa zyfara, pra ma të organizohet nga poshtë lart. Një sekond. Vazhdo. Dhe unë mendoj që hapi parë që bën një parti është pikërisht kjo gjë. Regjistron antarësinë vet, se nuk kanë vetëm një regjistrim si regjistrimi i popullsisë. Regjistron antarësinë vet dhe pastaj me këtë antarësi të regjistruar fillon edhe mbas zgjedhjes, zgjedh kryesinë e degës apo të seksionit si keni ose keni i keni strukturë grup seksione, seksione të tjera, shumë e ndërlikuar, shumë ka... dhe pastaj vini ke kryetari. Kjo është debati bëjmë sot. Tani, duke qenë se ju këmbguli që duhet kryetari dhe duke qenë se ne kemi menduar që përpara që kështu do ndodhte, sepse kur u dha dorëgjën zoti Basha u mori një vendim mos bëshin zgjedhje, pastaj u torroqën me vendimin për presion të gjitha gjërat. Ne na lindet drejta që të mendojmë në mënyrë të arsyeshme, duke spekuluar, që ju thjesht po i shërbeni zotit Basha për atë planin që kishte, që mbas zgjedhjeve do bësh kryetari partisë. Dhe zoti Basha po bën një fushat prit. Ndërkohë paralelisht zoti Basha po bën një fushat, është e dukshme që është fushat. Ka dalë njëri anonim që s'ka lidhje fare do kandidoj, që ka një ambicie shumë madhe për kryetarin e partisë. Gjithë element bëjnë kupton që ju po vini në zbatim. Gjë është mirë, nuk është gjë keqe, mund të shërbeni zotit Basha. Pa problem. Të bëj një pyetje. Po. Para se të bëj pyetjen në fakt, do të bëj një sjarim me një fjali. Unë u përpoqa që dy propozimet të futeshin në një, që do të thotë procesi të ese paralisht, dhe ai nga poshtë lart dhe ky nga lart poshtë, dhe e ndava dhe në kohë. Do të thënë që merrte kohën. Dhe kjo në rastin më të mirë që t'i afronin dy, shkonin të paktën deri në shtator. Dash gjithë muajin, dash deri në 15 shtator, me qëllim meqense gushti është muaj i vdekur. Okej. Okay. Dhe paka shumë, do e thënë dhe zoti Bardhi dhe një pjesë tjetër, randa kort të këtë propozimi. Pasaj, ku erim qështja për tjetër në votim, propozime njëre pas tjetërës, u qua grupi deputetve dhe u largua. Për nuk dakord, nuk ka një... Nuk randa kort, një minut. Jo, për të them që nuk ka zgjë para gjykuese këtu. Nuk ka një... Të përta për ne. Jo, nuk janë... Jo, për opinionin është me interes. Ju keni marrë një vendim, partia ju ka marrë një vendim. Tani, zgjedhni njëherë UDS-in suprem, pastaj do vetë gjej antarë. E zëm sikur varianti nga poshtë lart do ishte varianti më i mirë. Një pyetje ime është kjo. Pyetja ime është kjo. E para njëherë. Ai propozimi i tyre nuk ishte i ardhur nga grupi parlamentar, nuk ishte afate.
Kur do të bëhet? Ka rëndësi. Edhe një herë, shikoj. Nuk i do të dasë. E dyta, pyetja që kam unë është kjo. Ju mendoni se po të bëhen zgjedhjet pasi të bëhet procesi që thoni ju nga poshtë lart të zgjidheshin një herë forumet lokale të partisë në Përdeg. Dhe pastaj të bëheshin zgjedhjet për kryetarin, një që se pengon fare, sepse po doli lista e antarësisë, me parimin një antar një vot, ata antar do të votojnë. A mendoni ju që po të kanë ndonë prapë Lulit Basha nuk do fitonë Lulit Basha? Lulit Basha mund të jetë njëri u mizjuar që keni takuar njëtë, më i zoti dhe do të zidit të rjetë. Më i zjuari, më i zoti, më i kam takuar, më i zjuar. Mund të i mund tjetë prisi që ju doni, që ju doni, versoni dhe mund të adhuroni, nuk ka problem fare më. Po kjo çështje parimore. Dhe unë po them, po pa tjetër balizohet sepse po të them unë. E di pse, sepse ne po bojë budallej më. Ky ka qenë plani që fillim. Ju ka nuk ka të bëjë me ty, jo. Ka të bëjë me të tjerët, me zotin Ali Bey, me zotin e tjerët. Ka zbatuar një plan të qëllimshëm. Unë e kuptoj, di çfarë është më mira, jo. Unë e di çfarë është më mira për PD-n dhe për. Ne thjesht po mundohemi të ruajmë pak dinjitetin, mos bëni. Unë e di çfarë është më mira për PD-n dhe për opozitën shqiptare. Dhe e thash këtu, nuk e fsheh. Por në kushtet në cilat jemi, kësaj partie, Partisë Demokratike, i mungon zëri politik, i mungon përfaqësimi politik, i mungon pikërisht orientimi, është i punë asaj që Vjen një moment se i ka munguar zoti Ali Bey ka qenë përditë në media, ka thënë gjëra fantastike politike. Ishim tani në zgjedhje. Edhe përpara, edhe përpara, zoti Ali Bey ishte për të jepte konferenca shtypi. Jo, ka qenë thjesht konferenca shtypi, zero. Nuk kam respekt për Ali Bey dhe nuk dua në asnjë mënyrë. Dhe për Ali Bey dhe sa për dieni me që më tha diçka për zotin Bardhi, u kam qenë deri para zgjedhjes time për kandidat për kryetar bashkie. Kam qenë shumë afër zotit Bardhi dhe shumë larg në kuptimin miqësor zotit Ali Bey. Nuk kam asgjë personale as me njërin as me tjetrin. Por unë jam për këtë tjetrën, që nuk mund të dalësh sot në këto kushte në cilat është Partia Demokratike dhe ju jeni se jeni dhe ekspert i fushatave elektorale dhe dini që ka ekstramurale, ka dhe intermurale. Dhe jo ato që janë intermurale ti nxjerrësh ti bësh ekstramurale. Okay. Dhe këtë po bën mendoj unë se jam dakord dhe ndajem me këtë me sekretarin e përgjithshëm. E fundit Denzi shumë e thjesht duhet të pranojnë që pavarësisht se kanë të drejtë në një pikë të caktuar, kur Partia Demokratike me Sali Berishën ka shanse zero për të ardhur në pushtet, duhet pranuar dhe e vërteta tjetër që gjithçka që keni bërë sot është thjesht një dështim i madh. Ju tentoni. Po i thua tani zotit. Jo, tentoni të. Ka dhe por 0 minus 1 minus 2 minus 3. Tentoni të zjasni një. Ka dhe numra negativ, po i thotë. Gjithë kjo bisedë më ngjan si bisedë. Vidash, bulonash, tubash, në fund fare di se çfarë makine që do të bëj aksident. Zoti Beko, përveç zotit Basha, kemi kandidat tjetër të shfaqur deri tani. Ka dalë zoti Gjergjhani. Gjergjhani nga Eshku. Tani. Jo, sinqerisht e kam se të betojmë që nuk e njoh se unë bëjnë një rumor, po... Mos, them se detyrimisht duhet të njëfni. Bush e shkujo. Gjegjani ka qenë i përndjekur politik, ka qenë burg i futur 16 vjetë. Shumë vite? 16 vjetë, ka qëndruar për goxha vite, është një aktivist... është ai që foli në tek... Ka foli dhe në kuvënd. Tek prezentimi juaj, që në basë cilit foli zoti Prejt Zogaj. Ka foli dhe në kuvënd një A ka foli në prezentimi juaj i Tiranës? Ka foli, po. Ka qenë me kapele? Po, ka fol. Nuk e di ka qenë. Ne ka për Republikë, po. Po, që foli kundër ka qenë gjatë në burg apo shkurt? Ka qenë për kohë gjatë, po. Jo, gjatë. Po mirë, do di. Edhe të përsekutohet, erdhi koha që edhe të përsekutohet të kandidojnë, të paktën të kandidojnë. Pse s'ka kandiduar më parë? Po ku ka ndë ku ka ndë Nori ka kandiduar. U Rambut që ne vinte doktori që të fitonte doktori. Po siç i vinin kudo, doktori vinte këtë, ai vinte me Gjelakrorin. Po profesori njëri i mirë shumë. E gjitha, po, të caktonin këta? Për atë pyetjen tënde të keq kuptuar që pare, se mua më duk shumë normal, në fakt. Jo, ty nuk të kam, s'ka më keq kuptimet, ju ne jemi mi ide flasim. Jo, unë më jo, unë të keq kuptoj Rolandi. Unë u mendova që në fillim të emisionit, anë i mduku se gjitha zili. Jo, më nuk e Rolandi, ne jemi kanë 100 vjetë. Më the, pse në fund të koriku të fjedhja? Ka përnu me mua, për. 29-31. Pse, aha. Fitoj me rëzyrën, vullat e nishanë, si që quet, Në një? Në pasaj në pasaj në një fillon pushim. Po pushim e luni fillon pushim e në shtator, të atje, në një shtator. Një gusht. Dyshe nga gjithë tjetë. Një gusht. Në një stendat. Një gusht. Je, fillon pushim e një gusht. Qetë me pushim e një pushim e shësht. Dhe ikën me pushim. Po pushim e shësht në gusht. Ikën me pushim e stator. Luni ka marrë dhe gjitha gjerat, edhe niset me pushim e. Po. Shiko, edhe në mund mos në këthe zgjerit e tjera, pasaj në 25. Edhe mund të mos sikohet pastaj. Zoti Beko, unë të falenderoj shumë. Gjithsesi, një herë edhe ngritëm zërin, po problemi është që
kjo pjesë që ne kemi në studio përgjithsisht, është një pjesë që nuk është se është majta se kështu, me gazetar gjithjetë në tyre. Unë e njofë se kush jetë. E gjithë, e. Edhe nuk kemi dëshirë që opozita të mbyllet, mos ketë farë. Asun se kam këtë dëshirë. Është një gjithë shumë e keqe. Dërtani ka qenë mbyllur, po ndodhë tjetër këtë izoluar. Adheu të ndashur, në fakt, po ndodhë shumë gjera. Pjesa më e madhe. Gjera të këqija. Ka vetëm një gjë. Ajo pjesë që thoni ju duket si e hapur, ajo është mbyllur shumë. Edhe kur ka qenë gjirokastër, kanë përdorur, domethënë ka qenë njeriu, që mblidhte vota aty dhe i çonin një njerëz sipër në listë, që kryesonte listën e gjirokastrës. Mbi zotin Bejko vini një tjetër. Dhe votat i mblidhte zotin Bejko. Partia ime ma. Historia e gjirokastrës këtu. Partia ime. Mbi votat dhe vini një tjetër, a? Po, vini një përpara. Po. Partia ime ma bën. Po kujtohet një dy herë ta kanë bërë këtë. Një dy tre. Po. Tritanshe, unë do të them. Po mirë, partia ime ma bën. Patjetër, po. Edhe tani për shembull, ti do t'i marrësh votat, do t'i hedhësh Lulit? Ai që pastaj do thotë ai do ta mendoj seriozisht këtë punë. Ai që e tha atë. Nuk e dim tani që partia ime ma. Atëre pati fatë. Të nderuar të shikues, kjo ishte pjesa e parë. Unë falenderoj. Ne themi në demokraci. Falenderoj shumë zotin Bejko për pjesëmarrjen dhe për bisedën që ne bëm. Sigurisht që do të jemi edhe në ditët në vijim, në kohën në vijim. Ne takim 30 korrik, lutem zotin Bejko. Po të vetë koriku nuk di këtu të bëj emision në... Jo, si ku të zhjetë Lulit Basha. Ku shkoj ambasadori Amerikani? Po si ku të zhjetë, o zotri. Ta themo. Oj, Lik, dhe të nga thot pak një se pa sot jekë shumë përmën e njëritani në... O zotri, dhe si ku të baba im, o zotri. Paralel, dasë, o zotri, se ti nuk jenke mirë. Ore nuk jenke mirë. Ju tha do jetë marrëmërim, po tani. A dëgjon çfarë thot? Edhe sikur baba im të ngjallet të amerikanë do të bëhet kryetar i Partisë Demokratike. Ka marrëmërim. Datën 30. Po pra. Ka ngelur ngjelin. Ne kishim për pjesë të parë. Artur Zhej vjen dhe një ekspert nga Kosova. Dhe do të flasim më. Për mua është ambasadorja më e zonjë që ka qenë në Shqipëri. Të nderuar koleg, do të flasim për një problem patjetër. Shumë të rëndësishëm për krizën e madhe dhe a jemi në prag lufte, a jemi në momente të vështira në veriun e Kosovës, çfarë po ndodh konkretisht, çfarë po ndodh me pjesën tonë këtë. 20 qershor mblidhet Këshilli Kombëtar, ka vendosur kryesia e PD-s. 20 qershor ka vendosur kryesia mblidhet Këshilli Kombëtar. Shikon. Po mund të kemi edhe zgjidhje të reja në Këshillin Kombëtar. Ja që zbatojmë sa do dinë. Mbas tre ditësh. Ja që zbatojmë. A kemi këshill do të shikojmë në 20 qershor do të shikojmë a kemi këshill dhe do të jemi në studio. Vet gati e ka konfirmuar. Fare shkurt publicitet dhe rikthehemi për një pjesë shumë të rëndësishme të emisionit që është problemet kriza e madhe në veri të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit ju. Ka mbaruar mbledhja domethënë.